Mirëmëngjes, miq, mirë se vini. Sot është e premte, 20 janar 2017, diku në orët e pasdites së vonë do të jetë edhe momenti në fakt historik për Amerikën, për botën, sepse shënon një ndryshim të madh presidenti i ri, i cili vjen sigurisht krejt ndryshe nga çdo lloj formati që ka pasur në historinë e presidencës amerikane, në të Donald Trump që do të betohet dhe do të inaugurohet sot si kreu i shtetit më të rëndësishëm të botës, dhe njëkohësisht pra do të jetë edhe në një farë mënyrë pra lideri botëror i ri. Gjithsesi do të kemi edhe mundësinë sigurisht ata kush dëshiron të edhe ta ndjek, ka nga ata që duan ta ndjekin, ka nga ata që s'duan ta ndjekin transmetimin e kësaj ceremonie. Megjithatë, drejt Shteteve Bashkuara të Amerikës kanë udhëtuar politikanë shqiptar dhe ka edhe komente rreth kësaj pjesëmarrje, pra se shikohet pjesëmarrja disave, mos pjesëmarrja disave. Megjithatë, do t'i shohim në vijim, të gjitha komentet do të reflektohen, sigurisht në momentet edhe para dhe pas ceremonisë së inaugurimit. Megjithatë, ne do t'ju sjellim si fillim shtypin e ditës, ka argumenta plot për diskutuar edhe në Tiranë, pa shkuar deri në Washington apo në institucionet ndërkombëtare. Do të shohim zhvillimet tona nëpërmjet titujve kryesor të gazetave. Do ta nisim me gazetën Koha Jon, pra siç tham, është e premte 20 janar 2017. Titulli i madh i gazetës Koha Jon është një citim i ish deputetit dhe ish drejtuesit socialist Koço Kogdhima. Unë jam zgjidhja në PS, është lançimi i nismës së tij, pra zgjidhja për dhe ka filluar pra kështu një lëvizje brenda Partisë Socialiste. Shkrimi në faqen 3. Titujt e tjerë që vinë në gazetë janë sigurisht të fokusuar tek zhvillimet, pra siç tham, edhe tek efekti që ka në Shqipëri dhe në Ballkan. Presidenti i ri amerikan, vizita në Washington, Ilir Meta takon kreun e Komisionit të Ligjeve në Kongresin Amerikan. Donald Trump do forcoj marrëdhënie të SBA Shqipëri, shkrimin në faqin 4, pra ka deklaruar Meta. Nikola Gruevski, rrëfimi im për shqiptare dhe roli i Sorosit në Maqedoni. Kryetari i Partisë VMRO DPMNE në Maqedoni, Nikola Gruevski, i cili ka fituar zgjedhjet e fundit parlamentare dhe është mandatuar nga presidenti për formimin e qeverisë së re, shkrimi në faqen 14 deri në faqen 17, pra është një intervistë gjatë. Takimi, kryeministri Edi Rama, projekte të reja investimesh me Singaporin, pra është në Singapur kryeministri Rama. Mbledhja, AMA tenton të jap licencën pa njoftuar operatorët, shkrimi në faqen 8. Shkodër, propagandë pro ISIS në pranga mësuesja e teologjisë, po Ministeri i Arsimit deklaron do marri masa kundër radikalizmit në shkolla, shkrimi në faqen 21. Të pa ekspozuarit, e në Çili, Sorosin e sulmojnë diktatorët, Spahiu organizoi 21 janarin faqen 17 kjo shkrim. Koment, Aleksin nuk e vrava unë nga Sokol Bala, është kushkim, ndërkohë që Nikol Lesi sjell editorialin Dueli Frangaj Bushati, pra është editoriali gazetës Koha Jon nga botuesi Nikol Lesi në faqen 2. Opinion në fuqia e poshtërimit, pushteti oligarkët, pronaret e medjave nga Baton Haxhiu në faqen 7. Forum, efekti i zgjidhjes së Trump nga Sadedin Çeliku, shkrimin faqen 23. Intervista Basha duhet votim elektronik. Çështja e mungesës së kohës është alibi, shkrimi në faqen 5. Dhe lajmi në faqen 23, Donald Trump betohet sot si presidenti i Shteteve Bashkuara të Amerikës, nga detajet e ceremonisë i keni në brëndësi në gazetën Koha Jon. Kalojmë tani në gazetën shqiptare, e cila vjen me titujt e saj kryesor. Titulli i madh është një tjetër përplasje brenda qeverisë, Manjani 40 vërejtje për ligjin e Kumbaros. Përplasja, trashëgimia kulturore të mos jepet me konsencion, pra me PPP. Ministri i Drejtësisë kundër projektit që jep kalat privatit për biznes. Shmangja e prokurimit, hapësira për abuzime me fondet publike janë arsyet që rëndit Manjani, ndërkohë keni në foto pikërisht ministrat Manjani dhe Kombaro. Ullëzimi, procedurat e thjeshtuara, pra thjeshta, ambasada e Shtetit Bashkuar të Amerikës, dokumentet si të aplikoni për një vizë turistike, kushtet duhet dorëzuar pasaporta dhe formulari i aplikimit, ja ku plotësohet, është lajmi që vjen në faqen 15. Intervista, Gruevski, Nano lejoi ndikimin e Sorosit në Partinë Socialiste. Kryetari VMRO DPMNE-s, nuk dua që e njëjta gjë të ndodhë me partinë time. George Soros ka ndikim të madh në Shqipëri. Për Nanon kam mendim pozitiv, thot Gruevski, shkrimi në faqen 12 dhe 13.
Mbrojtja amerikane 250 automjetina ushtarake për Shqipërinë në faqen 3, ky shkrim. Interesant kjo. Kryetari i Partisë Demokratike bashkëta në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ndryshimi po vjen edhe në Shqipëri, në faqen 6, ky shkrim. Ligji dekriminalizimi, një deputet i mazhorancës do humb mandatin, në faqen 3. Shkodër, prifti meshës në Kala, mbajtëm liturgji, nuk duam ta zaptojmë, në faqen 14 është ky shkrim. Debati është pra se është edhe kish edhe xhami pra në Kala. Opinioni ditës nga Arben Karapici, bëhe në gri në kriz eksistenciale është shkrimi në faqen 20, ndërkohë që në faqen 21 vjen tjetri opinion nga Arjan Galdini, Donald Trump ose presidenti që do të bëj histori. Kalojmë tani në gazetën Shekullit, cila vjen me titujt e saj kryesor, titulli i madh, të përndjekurit si do të ndahen parat. 1574 ishte dënuarit politik që do të marrin dëm shpërblimin brenda muajit janar. Dokumentet që duhet të paraqiten në Ministrinë e Financave për kësin e 7, rradha e përfitimit. Financat shpjegojnë shkaqet e vonesës së kalimit të parave në llogaritë bankare. Hapat që do të ndiqen për 1000 të tjerë, pa është ideja pra për t'ju hapur rrugë edhe trashëgimtarëve sepse pritet të mbaroj me ata që janë gjallë për të marrë trashëgimtarë të paratë. Prezantohet zgjidhja, nis mbledhja e firmave në Partinë Socialiste, është fjala e plotë ish deputetit Koço Kokdhima, projekti i ri, reformimi i Partisë Socialiste nga baza, kandidatët do t'i votojë më parë antarësia, jo konvencioneve të turpshme në faqen 4, 5, 6 dhe 7. Katër faqe pra janë rezervuar pikërisht kësaj nisme të Koço Kokdhimës. Lojrat e fatit pezullohet ligji, por ministria nxjerr udhëzimin për licencat e reja në faqen 11, ky shkrim. Fier, ju shduk vajza, hedh benzinë në trup dhe i vë flakën vetës në komisariat, shkrimin faqen 16, një formë proteste, që është e dhimbshme kjo një babaj që kërkon vajzën e ti. Opinioni vjen nga Arben Rozhani, zgjidhja që meritojnë shqiptarët në faqen 9, pra është fjala pikërisht për nismën e ish deputetit Koço Kokdhima. Kalojmë edhe në disa tituj tjerë që janë kryet të gazetës. Terrorizmi në Shqipëri, krime të rënda vënë në prang nga mësuesen, u fliste fëmijëve për ISIS, faqen 14 dhe 15 bëhet fjalë për mësuesen në Shkodër. Narkotrafiku, shqiptarët paratë e kokainës i groposin në pyjet e Italisë. Policia në Perugia nis kontrollin në terren. Zbulohen shumat mëdha eurosh të fshehura. 36 vjet bien në prang në faqen 15. Në epokën kur legët futen në banka, paratë e drogës groposen në pyje. Trazirat në Ballkan, si financoi Soros në Maqedoni dhe Shqipëri për të krijuar përplasje. Skema e funksionimit nëpërmjet personazheve publike. Nikola Gruevski flet për ndikimin dhe shumat e shpenzuar në faqen 12 dhe 13. Vitet e kinostudios, filmat në 45 vite komunizëm në një botim special në faqen 18 dhe 19. Kalojmë tani në një tjetër të përditshme, është gazeta Tema, titulli kryesor i kësaj gazete është afera me Qez, vazhdon i njëjti argument, ish avokatja nxjerr Bllov Berishën dhe gënjen për çështjen Dia, faqen 4 dhe 5. Albin Kurti, marrëdhënia ime me Ramën, e vërteta e akuzave se jemi islamik dhe pse ka nostalgji për Enverin, faqen 12 dhe 13 të gazetës Tema. Vendi Fevziu i rrit pazarin frangajt pas ikjes së Shkullakut, vetëm unë dhe Çani i kemi mbetur tani. Shkullakun e përzur i përbashën në faqen 6 dhe 7, shkrimi që vjen në gazetën Tema. Nikolesi Aleksandr Franga i filloj si gazetar me një palë këpuz të grisura dhe pika pika shkrimi në faqen 7. Në kryet gazetës janë edhe titujt e tjerë, të cilët vinë në brëndësi, pasuria e dhe deklaruar Lulzim Bashës në faqen 3, antena brenda familjes si gjithmonë, agroni fëmija emigrant shqiptar që u bë mbreti i call center në faqen 11. Editoriali nga Merobaze ABC e çdo krimi në faqen 8. Sokol Balla sjell shkrimin Aleksin nuk e vrava unë në faqen 8 dhe 9. Erjon Veliaj sjell argumentin opozita dhe grida në faqen 9. Gazeta Dita vjen me këto argument, ikin tre të tjerë, heqja e mandateve për tre deputet të tjerë dhe një kryebashkiak po përgatitet heqja e mandatit, pra nuk konfirmohen zyrtarisht, por ja emrat që po përfliten nga PD, LSI dhe PDU.
Por zgjedhjet e këtij viti dhe listat e hapura, Hysen Binjaku është shkrimi që vjen në brëndësi. Pse nuk duhet të mjekojmë gripin me antibiotik? Këshilla për shëndetin, pra në faqen 9 dhe në 19 janë të dy shkrime. Vazhdojnë edhe në gazetën Dita përsëri ekskluzive, Berisha tani poruhet më shumë nga Noeli se nga unë, çfarë di për Berishën e madhe, për Berishën e vogël, intervista Romeo Karaj, një rrëfim pas kthimit nga Turqia. Është shkrimi pra që vjen në faqen 2 dhe 3, vazhdojnë pra argumenti me juristin. Krimi pa ndëshkim, 21 janari, një vrasje $300,000, çështje gjaku apo çështje vote, një dëmshpërblim dhe një analizë, vendimi i qeverisë, dy ditë para 6 vjetorit të vrasjes dhe gjaku që nuk bëhet ujë, shkrimi në gazetën Dita, pra e keni në faqin 16. Gazment shpuza, dokumenta e fakte, kush po përpiqet të rehabilitoj e sat pash toptanin, kundër sensacioneve është rubrika. Kalojmë tani në gazetën Mapo, e cila vjen me titujt e saj kryesor, titulli i madh, dekriminalizimi, godet 4, prokuroria ruan balancat politike. 4 emra të rinj, 3 deputet dhe një kryebashkiak janë sipas prokurorisë viktimat e ligjit për dekriminalizimin e politikës. Organi i akuzës vjen të tregoj kujdes me balancat, ndërsa mësohet se 3 deputetët vinë nga 2 krahet e politikës. Burime konfirmojnë se deputetët i përkasin LSI-s, PD-s si dhe Partisë Demokratike paqen 3, ndërkohë që për kryebashkiakun mendohet se është i Partisë Socialiste. Negociata Trump-Putin, Rusia mund të njohë Kosovën, shkrimi në faqen 2. Ky do të ishte sigurisht zhvillimi më i rëndësishëm botror. Policia e Tiranë, 2016, kriminaliteti në rritje dhe 130 milion lekë gjoba, shkrimi në faqen 5. Intervista, Basha për zërin e Amerikës, me ardhin e Trump, erë ndryshimi edhe në Shqipëri. Kreu Partisë Demokratike në intervistë për zërin e Amerikës ka folur për ftesën e tij në inaugurimin e presidentit amerikan Donald Trump në Washington, situatën e Shqipërisë në prag të zgjedhjeve në qershor, si dhe kërkesat që ka opozita për këto zgjedhje. Basha ka deklaruar se marrëdhënia e Trump nisë erën e ndryshimi, jo vetëm për SBA-n, por edhe për Shqipërinë, shkrimi në faqen 4. Viktimat e 21 janari, gjykata, vetvrasja e djalit të Myrtajt Faji Gardës, shkrimi në faqen 5. Është edhe suplementi Mapo Shëndet, kanceri i gjirit, si të hetoni sëmundjen, kontrollet që ju shpëtojnë jetën, faqen 9 deri faqen 11 janë to argumenta mjekësor. Editoriali vjen nga Roland Lami në faqen 7, mas penaliteti për komisionerët apo teknologji, është shkrimi pra në brendësi. Faqen 7 vjen gjithashtu dhe opinioni nga Grisela Myslymi, sfida e zhvillimit të sektorit të bujqësisë në Shqipëri. Po në faqen 7 nga Harold James vjen në komenti, duhet menduar ndryshe për punësimin. Dhe si gjithmonë vjen në ngërçi nga Bujar Kapetxhiu, mendim evropian, është votimi elektronik me kryq nga ambasadori Boshart. Kalojmë tani në gazetën Standard, e cila vjen me titujt e saj kryesor, sot inaugurimi. Ceremonia e Trump, Meta e Basha në SBA, Rama ngec në thojza në Singapur. Me kongresmenin amerikan Meta Sessions, Trump do të bashkëpunojë për të forcuar me tej marrëdhëniet Shqipëri-SBA. Avioni person avari, Rama vjen sot nga Singapuri në Shqipëri. Basha në inaugurimin e presidentit Trump me ftesë, jo me bilet. Shkrimi në faqen 3. Ndërkohë në faqen 11 vjen argumenti social, do të ndiqen 4 hapa, lehtëson procedurat për të marrë vizë amerikane. Hapat si të aplikoni për vizë pune në SBA. Intervista e Gruevski, si mori votat e shqiptarve Soros për mes LSDM-s në faqen 12 ky shkrim. Ndërkohë në titujt e tjerë që vinë në brendësi, kemi këto argumente, denoncimi i Partisë Demokratike, Rama të shpjegoj pasurinë e pezës, u pagua 10.000 euro apo 800.000 lek në faqen 4, kjo shkrim. Dëshmia në komision, ish avokatja, qez kërkoj 300 milion euro, Shqipëria mund të afitonte arbitrajin në faqen 2. Propagandë pro-ISIS, hetohet mësusja, ministria sishte në dëtyrë, me dreseja distancohet me shkrimin faqen 6. Bursat në universitete, afati i shkurtër dhe procedurat e gjata lën mira studentëve, pra, ajo që kemi diskutuar vazhdimisht gjatë këtyre ditëve dhe që është prerur si ankesë, pra, afati i shkurtër, vetëm një javë kohë patën për t'i bërë, në një kohë kur gjithë ishin pushim,
kur ishte mot me ngrica dhe nuk dilin as njerëzit në punë, pani se... Dhe pati pra gjithë këtë situatë dhe i la njerëzit pa marrë do të dokumentat e dura për bursën e studentëve, pra për ta seriuar këtë, sepse ka pasur disa ankesa. Dhe sigurisht kërkohet një rishikim i procedurave dhe i afateve, pra që të mos ngele njerëzit pa mundësuar shkollimin e fëmijëve. Në faqen 7, ky argument. Për Tiranën, viti 2016 me rekordin e kadive për policinë, 191 vepra më shumë se në 2015, në aktualitetin faqen 5. Manovrat e Ramës, heshtja papriturisht deputetit dhe rasti Alpetrol, pronë e ministrisë në faqen 8 dhe 9 është pra nga ekonomia, bëhet fjalë gjithmonë për Alpetrolin, ndërkohë që njerëzit ankohen për rrogat. Vendimi qeveria e shpall përmetin qendër të mbrojtur, por harron gjirokastën në shkrimin faqen 18. Për te i prallës pranë realitetit, niset për të bërë lulishtë dhe përfundon në pallat Varfëria në Tiranë në kërkim të kafshatës që nuk gjendet kurrë. Janë disa argumente pra që vinë në këtë lloj rubrike me foto. Kalojmë tani në gazetën Telegraf, e cila vjen me titujt kryesor, 26 miliard lek për bileta avioni. Harbohen politikanët, deputetet, ministrat dhe drejtuesit e administratës, të cilët për vitin 2017 kanë planifikuar nga buxheti i shtetit miliarda për fluturime me avion, pa llogaritur hotele dhe ushqimin, ndërkohë që në shkolla dhe spitale mungojnë ngrohja dhe serumet në faqin 6. Ja, pastaj pyesim se ku shkojnë lekët e invalidëve, ku shkojnë lekët e strehimit etj. Ja, ku shkojnë. Lulzim Basha nga SBA. Unë jam ftuar në ceremoninë e inaugurimit të Trump dhe në veprimtaritë e tjera me këtë rast në faqin 5. Lëvizja brenda PS-s, Koçokoglima shpall krijimin e partisë me emrin Zgjidhja. Do jemi pranë shqetësimeve qytetare, shkrimin faqin 3. Doktor Eshina Zhupa sjell argumentin, PD-i kërkon kreu të rilindjes të shpjegoj pasurinë e deputetit në faqen 3. Sot shtëpia e bardhë pret Donald Trump. Kryeparlamentari Ilir Meta pritet ndakim me kryetarin e Komisionit Ligjeve dhe Procedurave në Kongres, Pit Sessions. Marrëdhëniet me SBA dhe Shqipërisë, mes Shqipërisë dhe SBA-s pra prioritet për presidencën amerikane, shkrimi në faqen 4. Aktualitet, Agron Fico titull doktor honoris causa në Gjirokastër, Elena Qirici, pazari Korçës nuk është më pazar. Tahiri ropi 1.4 miliardë lek gjoba, shtoi 40% aksidentet në faqen 2, 9 dhe 16 janë të shkrime. FSHF në fazë përgatitore me mediat, Armand Duka dhe institucioni futbollit nuk ndalen me evente duke shpalosur strategjin për 2017-ën, përfaqësuesen Kuqezi dhe Superligën Shqiptare në faqen 20-21. Rëfimi im për shqiptarët dhe roli Sorosit në Maqedoni. Intervista Nikola Gruevski, marrëdhëniet me shqiptarët dhe Balta që ka shpërndarë George Soros. Milionat për OEQ-t, rishfeti ndaj medjave dhe presioni korruptive shovinist ndaj politikanëve, kundërshtar shkrimin faqen 2. Mozaik dhe aktualitet, Daniel Cana, sorollatjet në hipotekën e Tepelenës, regjistruesi i ZRPP Seron ka ndëruar emrin faqen 8. Tani, ndrohet e emri, si shikojnë gjitha procedurat, por në hipoteka ka sorollatje pa fund. Enver Caka ju tregoi betejën me të përgjakshme të brigadave partizane në tendën e Qypit, faqen 14 dhe 15. Agim Jazaj, udhëheqësit që shkatërrojnë vendin, është argumentin faqen 10, dhe Gzim Lojdia sjell shkrimin çfarë është Albania e Kaukazit në faqen 17. Opinion dhe koment, Trump Time nga Albina Deda, është deputete e Partisë Demokratike, shkrimin faqen 9. Skandali Peza dhe kryeministri Rama nga Tayyip Sulko në faqen 11 ky shkrim. Kalojmë tani në gazetën 55. Dosjerin kryet gazetës mbi botimin e dorëheqjes së Fuad Dibrës, letra që i dërgoi Miladin Popovicit nga Kastrio Dervishin faqen 12 dhe 13. Titulli i madh i gazetës 55, së Singapori parajsa e fshehjes së parave, marrëdhëniet e Edi Ramës dhe biznesmenëve prantimi me Singaporin si një parajsë fiskale ku mund të ngurtësohen paratë e vjedhura. Janë të dëndura që kura i erdhin pushtet me 2013-ën. Basha, PD e vendosur për zgjedhjet të lira, ndryshimi po vjen edhe në Shqipëri. Kreu i PD-s takon edhe senatorin Ted Cruz, mishërimi i ëndrrës amerikane, pra historia e kandidatit të fakt brenda republikanëve për president, ndërkohë që intervista është dhënë në zonën e Amerikës, keni edhe foto. Në brendësitë e kriminalizimit, një tjetër deputet i mazhorancës drejt humbjes së mandatit, fsheu dënimin për droge prostitucion. Mashtrimi me të ardhurat i deputetit Peza, dëshime se si drejtoritë e Ramës do bëjnë vettingun. Velia i pranon raportin e KLSH-s, çmimi i biletës u rrit në përfitim të operatorëve privat.
Fakti, Rusia mund ta njohë Kosovën, thot një eksperte britanike. Im zotë Frendo, Dominikanët në Shqipëri dhe lidhe e tyre me Gjergj Kastriotin është një tjetë argument interesant. Historia e inaugurimeve presidenciale dhe sfidat e Donald Trump nga Jim Malone është për Zërin e Amerikës, pra ky koment. Ngritja dhe rënja e meritokracisë europiane nga Ivan Krastev në New York Times është ky shkrim dhe instikti perandorak i Rusis nga Carl Bildt në Project Syndicate është një tjetër shkrim që e sjell gazeta 55. Kalojmë tani në gazetën Rilindja Demokratike, që është organ i Partisë Demokratike. Titulli i parë vjen në faqen 9, shoferi i Tahirit i dënuar për vrasje dhe grabitje. Ka bërë 18 muaj burg, ka qenë në band me Eduard Ymerin nga Selita, që njihet me pseudonimin Kartela, është shkrimi pra që vjen nga një denoncim i bërë në pra edhe për ish-kryeministin Berisha dhe për Rilindjen Demokratike, pra gazetën Rilindjes Demokratike. Si ndaurama qindra miliona euro me çes, shkrimi në faqen 7. 18 të vrarë, 58 të vdekur, 4 grabitje bankash në Tiranë, shkrimi në faqen 8. Përse avokati i popullit të poshton oreksin e Ramës në faqen 11 ky shkrim. Po nis epoka Trump, ndryshimi i shpejt në Shqipëri. Me ardhin e presidentit Trump nisë e re, jo vetëm në Amerikën, por edhe për Shqipërinë, ku në qendër do të jetë qytetari dhe fuqia e qytetarit. Vota e qytetarit, zëri i tij do të përbëjë ndryshimin e vërtet. Shembulli Trump jo vetëm do të mbështetet, por do të frymëzojë një ndryshim të shpejtë në Shqipëri, janë deklaratat e kreut të opozitës Lulzim Basha në intervistën për Zërin e Amerikës, shkrimi në faqen 23. Bota sipas Donald Trump, shkrimi nga Armin Tirana në faqen 6 të gazetës Rilindja Demokratike. Davos në exil nga Frok Çupi në faqen 11 dhe epoka Trump nga Albina Dede, deputetja e Partisë Demokratike, shkrimi në faqen 3. Kalojmë tani në gazetën në Ballkane, e cila vjen me titujt e saj kryesor, kaosi me pronat, zgjidhje për mbivendosje dhe tapit, tarifat e reja për kompensimin dhe për dosjet me mangësi, si do zgjidhet përplasja për pronën, pra është verifikimi që do i bëhet titujve të pronësisë dhe ky proces duhet bërë sa më shpejt, ndryshe thjesht do të vazhdojë ky kaos. Lista e zezë, vettingu në 100 ditët e fundit me 4 shkurt nis aplikimin, faqen 2. Tatimet, bllokim hipoteke për bizneset debitore në faqen 12. Ambasada amerikane, ndryshon procedurat, vizë pune, turizmi apo biznesi në SBA, ja dokumentet, njoftimi i ambasadës, ku duhet të bëni kujdes. Unë jam zgjidhja, Kokdhima zbulon partinë e tij, si do të rivalizoj Ramën në faqen 3. Pasuritë e zyrtarëve antimafia përfshin dhe korrupsionin në faqen 3. Kujdes, kryedaktori i gazetës ka harruar një titull. Klubi Ballkanit, qyqja Mojnën në këtë qaj më parë është pra për vettingun, ky argument faqen 9. Zbulohen fotot e ralla, ndryshimi i enverit drejt marshimi i enverit drejt Tiranës, arkiva personale e ushtarakut britanik, pra është momenti kur u morë edhe Tirana. Rregullat e reja, ndryshon ligji për notërinë, filtrat për të mbrojtur licencën. Këshilla mjekësore i keni në faqen 14 dhe sigurisht keni edhe opinionet në faqen 10 të gazetës Ballkan. Kalojmë tani në gazetën e Integrimi, organi i Lëvizjes Socialiste për Integrim. Titulli i madh, Meta pritet në Kongresin Amerikan. Pit sessions, Donald Trump do të forcojë edhe më tej marrëdhëniet SBA Shqipëri. Kreu kuvendit pritet nga kryetari i Komisionit të Ligjeve dhe Procedurave në Kongresin Amerikan. Ilir Meta, Shqipëria vendosur në implementimin e reformës në drejtësi përmes vettingut, është edhe kjo foto e takimit në Washington. Ceremonia dhe detajet, Washington, Donald Trump betohet sot si presidenti 45 i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në faqen 12. Kryetari i Bashkisë së Beratit, Petri Cina, nxitja e projekteve në turizëm dhe arsim më shumë mbështetje fermerëve në faqen 7. Ylli Manjani, 27 ligje, të sot fillon puna për reformën reale në drejtësi, ajo për qytetarët. Pra, ajo që kërkojnë qytetarët është pikërisht ato ligjet që rregullojnë drejtësinë për ta, se pastaj jo vettingu, jo këto tjera, sigurisht janë çështje që i takojnë vetëm atyre që kanë gabuar, kanë shkelur ligjin. Diskutimin në Komisionin e Ligjeve për ligjin për notërinë, pra është ky argument. Komenti vjen nga Carl Bildt në Project Syndicate, Geopolitika globale dhe betejat e reja ideologjike në faqen 10. Çfarë sjell stabiliteti i ri ekonomik botror? Newsweek është shkrimi i përkthyer në faqen 11 të gazetës Integrimi.
Kalojmë tani në gazetë, në gazetat sportive, është gazeta Gol, që vjen me titullin e saj kryesor. Sa duket mungon Sport Express sot. Gazeta Gol vjen me titullin e saj kryesor, të cilët janë në këtë argument pa sportiv. Gentian Muça rikthen buzëqeshjen te Tirana. Mbrojtësi 29 vjeçari i kalon pas problemet në shpinë dhe sipas të gjitha gjasave do të jetë i gatshëm për ndeshjen e parë të vitit 2017. Atë ndaj Teutës në Niko Dovana, shkrimi në faqen 2. Pra, ka humbur njërin kapiten Tirana, i është rikthyer tjetri. Botërori 2019, Shqipëria e Kosova në një grup. Për të seruar, bëhet fjalë për futbollin e femrave dhe jemi në grupin 2 së bashku me Kosovën, me Greqinë dhe me Maltën, pra ekipet tona të futboll, pra ekipet shqiptare të futbollit për femra. Është sigurisht një përballje interesante. Hera e parë që është sjell shorti këtë gjë. Një tjetër talent shqiptar në Serin A është fjala për një 16 vjeçar në faqen 2, sigurisht për detajet duhet të hymë në brendësie të kuptojmë se për kë lojtar bëhet fjalë. Portieri i Veri Lindorëve, Koliçi, Kuksin duan ta mposhtin të gjithë. Partizani, rivali kryesor, shkrimi në faqen 2, pra është portieri i skuadrës kuksiane, ka qenë vërtet decisiv në disa prej ndeshjeve të Kuksit, ku zakonisht skuadra kuksiane ka fituar me rezultate minimale dhe kjo për merit edhe të portierit. Suksesi, Strakosha rinovon, 500.000 euro në vit. Asnjëherë një shqiptar në këtë moshë nuk ka firmosur një kontratë të tillë me një klub kaq të madh dhe me një vlerë kaq të lartë financiare. Madje as në Serinë A nuk e gjen një precedent të tillë për momentin. Patjetër që duhet të parë me shumë vlerësim kjo arritje e portierit Strakosha, pra Strakosha Junior, nëse e themi kështu. Korabi zyrtarizon 5 largime, por merr Arifajn. Problemet financiare duket se i kanë shtyr palët që të ndërpresin me konsensus bashkëpunimin, shkrimin në faqen 2. Ndërkohë në brendësi sigurisht keni edhe të gjitha renditjet e kampionateve europiane, jo vetëm, të cilët mund t'i shërbejnë atyre, sidomos atyre që merren me bastet. Këto pra ishin titujt kryesorë të shtypit për ditën e sotme, janë argumenta të cilat për të thelluar duhet të hynin në brendësi të secilës prej gazetave të merrni argumentat e duhur, ndërkohë që ne si gjithmonë do të vazhdojmë të jemi në dispozicion tuaj për të komunikuar, për të adresuar problematika, për të trajtuar çështje që ju mendoni se vlenë dhe padyshim që shumica janë të rëndësishme të gjitha ato që thoni dhe që adresoni dhe është kërkohet reflektim. Ka her pas here reflektime pozitive, duhet falendëruar, ka pasur kryesisht nga institucionet e sigurimit shoqërore, nga Aluizni, nga institucionet cilat përballen më shumë ti njerëzit, cilët mundohen të japin serimet e duhura për qytetarët, sigurisht duke na dhënë neve informacionin e duhur. Megjithatë, unë ju ftoj që pas pak, pas një prej shkurtër publicitare, të bashkoni me ne nëpërmjet dy numrave tanë telefonit të komunikojmë së bashku. Mos u largoni, qëndroni me ne. Shtora juaj. Jemi drejt për së drejti, jemi kthyer së bashku miq për të komunikuar në dy numrat e telefonit 04-23-44-720 dhe 069, numri celular Vodafone, 069-670-24. Dihet ata që janë jashtë prefiksin 355. Mos e harroni. Presim për telefonatën e parë për sot. Alo, mëngjes. Mëngjes. Mirë mëngjes, zonjë, mirë se erdhët. Jam një zonjë nga fshati Lëfiz, Puk. O, mirë se erdhët, përshëndetje. Përndirit. Ko 4 vite së mu ka prish shpije nga natyra. Po? Edhe asë një gjënë shtetin nuk më kanon. Po, e kanë verifikuar, e kanë pranuar si dëmja, u kanë njohur, u kanë vlerësuar, u kanë thënë që do të meni para, po s'kanë bërë asë gjënë nga këto? Asë të një gjënë. Kanë orë e kanë pos përshiku, atyra konë sa konë prish shpije. Po? Natyrë, nga natyra. Po? Rëshitje vëtë, e këshyne, aty asë një gjënë nuk më kanë dhonë. Letat e gjitha janë në mrejë. Po pra, do më thënë, se këtë doja t'ju pysja, ju dokumentacion dhe vlerësim të dëmit u a kanë bërë, pra, po thjesht nuk është lëvruar fondi dhe ju nuk keni marë paratë. Kjo është? Jo, s'këna marë para, hish, asish. Po qëfar ju thonë, qëfar është ju e ka? Asish, i këna shu letë, a djenë. Po, në bashki ose në prefekturë. Përfektur se këto asë një gjënë, përbashkë jasë më gjenë civile si këna shu, asë një gjënë në kanë donë.
përgjigje, si thënë. Vetëm na kam një fletë qëdër, na kam punë, jo, pas... na kam gromëllu para 4 vitesh. Po, ku jetoni tani? Në këtë fletën e qadrës jetoni, apo keni bojnë një zidhje vetë? Në të pjestor, familje me fmi dhe vezil, nuk kina si rrinë në qëdër, na kam punë një magazin, na kam gromëllu, me kam magazinat gromëllimit. Po. Atë, lagështin e gazetë, se në bërë, asme lëvizën e informatizmit. Nuk jetohet magazin, pa dyshim. Okej. Okay. Atëherë, bëhet fjalë vetëm për një shtëpi apo janë shumë shtëpi në Lehtis që janë dëmtuar? Jo, vetëm shtëpia ime. Vetëm shtëpia jote. Po, si kishte kushtuar asgjë për ta zgjidhur? 4 vite, pjesë të familjen, 8 vjet kena qenë. E kuptoj. Okej. Okay. Vetëm një shtëpi jashtë nga fshati Lehtis. Pra, okay, pra, që të mos të ngatrohemi që të kemi vetëm një rast. Dakord. Që t'ja drejtojmë të dhe sigurisht emergjencave civile. Faleminderit shumë zonj. Është shumë e rëndësishme në fakt që këta njerëz tani ajo thotë që jeton në magazin. Nuk është zgjidhje që u kanë dhënë fletë çadre dhe u kanë thonë jetoni. Tani përderisa është një orë si dëm, unë nuk e kuptoj këtë vonesën e lëvrimit fondeve. Janë lëvruar fondet për mbyturit, por edhe këta janë njerëz të cilët janë dëmtuar. Nuk e di se çfarë bëhet në këtë proces. Emergjenca civile duhet të japë një sqarim për gjithta qytetarë, të cilët kanë humbur shtëpit për shkak të rrëshqitjeve të dhërave, dëmtimeve të tjera natyrore, tërmeteve të kësaj natyre, të cilët ndërkohë që nuk është se e kanë ndërtuar shtëpinë breg lumit, si këta që janë përmbytur dhe kanë marrë para. Po e kanë në vendin e tyre, në tokën e tyre, në rrodhën e vet dhe faktorët natyror jo kanë dëmtuar shtëpinë. Kështu që është shumë rëndësishme të japi një shpjegim se çfarë ndodh. Një rast është Lehtis Pukës dhe nuk besoj se i kushton gjë prefekturës apo emergjencave civile. Se nuk jetohet magazin as në çadër në këtë kohë, aq më tepër kur po flasim për acar. Presim ti edhe telefonata, mëngjes. Mirë se erdhët, ju përshëndes. Mirë, faleminderit, ju si jeni? Po, s'ka re, s'ka marrë një para 2 javës. Po, nuk ju dëgjoj mirë, afroni, për nuk e dim, dukem si kur jeni shumë largë. E, të unë që televizorin. Po, jo, dëgjojni largë, se nuk besoj se ka problem televizori, po. A, mirë, po. Ok, tani ju dëgjoj qikë më mirë, po. A, shumë. Kam marrë një para 2 javës. Po? Ka që në pension kooperativës që më ka të gjithë mua, 10 pune. Pa. Dhe marë 60.000 lek me atë pun të kooperativës. Kushte. Me pun shteti nuk më kanë hedhën, po më kanë hedhën vetëm kooperativës. Me ato paguhem. Pa, vërtet. Edhe, kam përpuar në gjitha handë, nuk me pranoj. Po pse, se në paktën me është sa munda të komunikoj dhe sigurisht të adresoj si problem, thonë që bëhet një prologaritje dhe bëhet një mesme mes këtyre dy punëve që keni kryer, se tani nuk mund të dënohet dikush se ka punuar edhe në kooperativ, edhe në punë shteti dhe t'ja heqim njërën punë, se djerës ka derdhur dhe kontribute keni paguar, apo jo? E, po pikërisht kjo mua betë, dhe se unë nuk kam paguar atëherën, se dole shumë shkejt në kohën e po të shnanu. Pa? Edhe i ko largohën në Greqi. E, kuptaj, kuptaj. Edhe nga jo nuk paguar, unë me hodhë vetëm kooperativës, po se pu shteti 14 e gjusëm, me lakë që të më hodhën të shtetit, po më hodhën kooperativës, për të arsye, se dali shumë vjetë e dali. Kuptaj. Nga qo, ka si përkërkoj nga anë e jukit. Jo, sepse unë pra ne përkërkoj edhe pra këtë informacionë është te, sepse me dashamirësi shumë madhe, drejtuesit e Institutit Sigurimi Shoqërore më kanë dhënë mundësinë që ti të kontaktoj dhe do t'i takoj për të marrë për secilin rast shpjegimet e duhura dhe informacionet e duhura. Nëse do të jetë mundur edhe ti marrim edhe intervistë që ti shpjegojnë vetë ata, se ndoshta i shpjegojnë më mirë dhe se çfarë bëhet në këtë rast, pasi si veprohet dhe cilat janë procedurat që duhet ndjekur. A duhet hapur një proces gjyqësor, se fundi i fundit nuk do të ishte diçka e pamundur për ta zgjidhur këtë problem, qoftë edhe nëpërmjet procesit gjyqësor. Prandaj po them që duhet marrim të gjitha informacionet dhe t'ia adresojmë. Unë kam kontaktuar edhe me drejtuesit e ISSH-s, të cilët na kanë dhënë garanci se do na shpjegojnë për çdo rast dhe sigurisht do mundohemi të zgjidhim çdo rast. Po nuk po shpjegojnë asgjë. Prandaj po, jo, po them që ta adresojmë dhe do t'ju çoj unë në komunikim pra. Rastin tuaj do ta çoj unë dhe do t'i japim përgjigje nëpërmjet edhe komunikimit ton, por qoftë edhe nëpërmjet vetë institucioneve që do t'ju adresojnë të problem. Nëse keni mundësi të na lini emrin e saktë, po jo publikisht qendroni linjë, komunikoni me regjin që të na lini emrin e saktë që ta adresoj me emrin e duhur. Në rregull. Faleminderit shumë, faleminderit, qendroni linjë. Presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes.
Mirë se erdhët, ju përshëndes. Si jeni? Mirë, faleminderit, ju si jeni? Deshat, mi di shalë që kanë të gjithë qytetarë që ndërën atë të kju. Po? Edhe u kësarë nga një shqepsim në lidhe me dëmë shpërbimin e ishtë përndikurve, po trashëgimtarët. Po, pa të edhe. Qite qumë në për gazeta, në për reklamat të ndryshme që bënë qeveria, por deri tani, tres nuk e shpërmendur fare. A dhe, unë pak më parë nuk e di nëse patet mundësi ta ndiqni leximin e gazetave. Thuaj që do të synohet mbyllet brenda këtij muaji, pra sepse ka pasur një vonesë në ndarjen e kësteve të 6 dhe të 7 për të përndjekurit që janë gjallë, pra që e përfitojnë këstin e se ju besoj si trashëgimtarës keni marrë akoma dytin, apo jo? Po. Atëherë do të mbyllet kjo procedurë që t'i hapet rrugë pastaj procedurës. Nuk e di se sa do të zgjas, nuk besoj se do të jetë shumë e shpejt, por të paktën për 3-4 muaj të ardhshëm pritet të filloj edhe për trashëgimtarët. Pra duhet të heqë gjithë problematika e kësit 6 dhe 7 me të përndjekur që janë gjallë dhe pastaj do të nisë me ata që janë trashëgimtarë. Kështu qoftë, si thonë ju, zoti Patrik, po më duke se këta... Ministria e Financave kështë dhënë të sqarim, pra ne po e citoj. Ta vetëm më duke se po bëjnë show. Mire, pastaj është për të verifikuar, dhe ne do të jemi këtu për të verifikuar, bashkë do të komunikojmë, sigurisht do të verifikojmë këtë problem. Mirë, shumë faleminderit. Faleminderit juve, ju përshëndes, uroj ditë mbar. Ka një fundjavë të gërmshme. Gjithashtu dhe ju, faleminderit. Presim tjetër telefonata, në mëngjes. Alo? Përshëndetje, Zotë Berdik. Përshëndetje, ndërruar, mirë se erdhë. Si jemi? Mirë, faleminderit. Në lidhje me ato, dhjetë gazetat të sot të mëngjes, ato miliardat e biletave të avionit të tyre. Më thonë të drejtën. Më thonë të drejtën edhe unë djeva keq kur e lexova se tani flasim për familje që mbijetojnë në kushtet e emergjencave për jetën dhe të flasim për kaq miliona vetëm bileta avioni e hotele, më duket pak absurde. Në një sesi tjetër që kisha për problemet e tyre taksave. Po. Ne vjen një faktor për në në Vlorë, dhe që kose në komunë të qëndër ishë, komunë të qëndër të në një për bashki. Po, po që është pjesë njësi administrative e bashkisë të një. Vinë, ujë të ishëm, takë ndërqimi, takë pastrimi, takë gjelbrimi në shatë, kuptonë. Po. Edhe nga këta nuk është asë një. Asë i shërbim nuk bëhet nga... Pra, ju nuk keni, nuk vjenë kushta pastroj, pra të mledhë mbetjet e tjetër, gjelbrimin e boni vetë, se nuk ka gjelbrim, se në fshat e boni vetë gjelbrimin, apo jo? Po, edhe ka së ndryqimi për rrugë të fshatin që gjë e sërë që rrugë fshatin që kanë gjë e që i kanë ndryshurë, për e këtë taksa në fshatin asyri në të pagonë. Interesant kjo. Dhe do vi dita e që këtër e mëjnë e kamatë vënës dhe kështu që do të krasit qik e fshatin. Po, pa tjetër, zgjush, duhet të trajtuar e zidur, sepse duhet verifikuar, nëse nuk ka ndryqim, atëherë për çfarë duhet paguar taksa ndryqimit, nëse nuk ka pastrim, atëherë pse duhet ta, nuk jam kundër pagimit taksave, por taksat paguhen dhe të merrni shërbimin. Kjo është ajo që duhet të bëjmë dhe duhet të apelojmë sigurisht bashkinë e Vlorës. Prandaj doja që po mundet. Okej. Të verifikoj. Patjetër, patjetër, sigurisht edhe bashkia duhet ta sqaroj këtë dhe duhet të flas me qytetarin, të kuptojë se ku ka probleme, ku s'ka probleme dhe të mos krijojnë kosto edhe se këto janë kosto për ju, se nëse pas nesër do të shtohen ato dhe sigurisht do të krijojnë probleme të cilat ju i that vet. Shumë faleminderit, faleminderit shumë për telefonatën, e vlerësoj absolutisht që taksat duhen paguar një me një. Por, ka një por shumë të madhe këtu, për taksën që paguam duhet marrim shërbimin. Nëse unë paguaj për taksën e gjelbrimit, atëherë nuk mund të paguaj për një tufë me makina që janë paguar në derën e pallatit tim, nuk është gjelbrim ai. Është betonizim. Edhe është parkim. Kështu që duhen zgjidhur këto probleme që ne mos paguajmë taksa kot, po të marrim një shërbim për ato taksa. Kështu që shumë e rëndësishme ajo që tha zotëria. Ndarja e administrative territoriale e ka futur fshatin tash në administrim të bashkisë, në qytet. Dhe taksat janë të njëjta, pra, taksë ndriçimi ku? Në fshat nuk ka ndriçim për bashkët. Ka secili në shpinën e vet e tjerë, se nuk ka arritur akoma fshati ditën që të bëhet si qyteti, e ta ketë rrugën e ndriçuar, rrugicat e ndriçuara, arat e ndryshuar atje atje me radhë. Presim tjetër telefonat, alo mëngjes. U mërzit ndoshta nga taksat. Presim tjetër telefonat, alo mëngjes. Alo?
me siguri edhe nga kjesa e linjës, por gjithësi, presim telefonate në radhë. Salom, mëgjes. Alo? Për shëndet, jemi së erdhët. Mëgjesi. Faleminderit, mëgjes. Alo? Po, po, ju të gjoj, mëgjes, mirë së erdhët. Po, të gjoj, për ne. Po. Tani, për komplet qeverin që flitet, për taksat. Po? Po janë taksat që vidhen nga qeveria. Pse? Po. E para, televizioni shqiptar, ashtë i popullit. Pa dyshim, paguajmë taks gjithë për të, edhe unë që punoj në i televizion privat, paguaj taks për të vëshën. 1.000 lek mujtë, paguaj po, gjithë. Po, pa tjetër. Po të kapish nga zonë e Veriut, nga Miloti e poshtë, asnjë sinjal nuk ka pa digital. Shumë e vërtet. Nuk kënë të taksët e poplë shqiptar. Kjo është shumë e vërtet. Ka bëhet me poplë shqiptar, e kakun taksim, edhe nuk ka sinjalin. Shumë e vërtet, kjo... Ka bëhet digital një pronar, edhe nuk ka sinjal për atë person që pagun. E drejtë. Ka bëhet me këtë, ku se ndje, këtë... Absolutisht, kjo për t'ju adresuar, ka, sepse, shiko, TVSH-ja nuk është vetëm një drejtor dhe një administrim i vogël aty, po ka këshill kombëtar të radio televizionit, ka AMA që e menaxhon këtë gjë, ka një komision media në parlament e tjerë, të cilët gjithë këtë e kontrollojnë, monitorojnë, japin fonde, sepse TVSH-ja merr fonde e tjerë. Por përveç kësaj ne kontribuojmë edhe me atë ju thoni drejt, pra paguajmë për një shërbim që nuk e marrim. Shkurt, pra një pjesë e mirë e Shqipërisë nuk e merr këtë shërbim. Më fal. Po. Klienti, një banor i Shqipërisë, pagun taksi 1.000 lek në mujt për televizionin publik shqiptar. Po. Tani, pse nuk i bëhet shërbimi, se ku bëhet, ku se merr, ku se merr? E pra, kjo është pyetje. Kjo është tjetër ajo. Qartë, qartë. Pse kalon digital një person që vjedh me qeverinë? E kuptoj. Ku mund ta ndjekë një lajm nga shteti? Një banor që nuk ka mundësi që të bëjë që të blejë digitalin. Shumë e drejtë. Edhe shumica nuk kanë mundësi, ë, të një pjesë të Veriut. Nuk ka mundësi për ai tjetri, më blejë digitalin. A më një asistent, 19.000 lekë të vjetra. Kuptoj. Dakor, absolutisht çështje e rëndësishme kjo, unë falenderoj vërtet shumë sepse ky është një argument shumë i rëndësishëm, sepse i prek një pjesë të madhe qytetarëve shqiptar dhe e vlerësoj, dikush duhet ta japë shpjegim për këtë, ku shkon kjo taks? Pse e paguajnë dhe nuk e marrin shërbimin, se është e njëjta gjë si ajo që folën për gjelbërimin, për pastrimin e tjetë tjerë, dhe e paguajnë dhe nuk e marrin shërbimin, e njëjta gjë. Pra një pjesë e mirë qytetarëve shqiptar paguajnë taksën me faturën e dritave të televizionit publik shqiptar, pra po e them publik, dhe nuk e marrin shërbimin e tij, nuk u shkon sinjali, sepse nuk investojnë të para në përforcues, në antena, ku diun me radhë, çfarë janë ato elemente teknike. Presim tjetër telefonat, alo, mëngjes. Mëngjes. Përshëndetje zonjë, mirë se erdhët. Përshëndetje, jam e zonja nga fshati Mesmal. Po, zonj. Par ju roj shëndet. Faleminderit, faleminderit. Kurse këte nga ne ka vje shumë të borë, ka rritur lartësia gjysë metrë në shumë, gjithë ditë. Po sa ka, sa është gjisej? Gjithë fshati. Jo, sa ka rënë gjisej borë, sa është trashtësia? Po, kaluar bëjnë gjysë metrë, se bëjnë donatë, bëjnë dhe pavullë, që një. Po, problemi ime është ko një ditë. Vete në zyrat aty në Lozanë, ku janë qendrat, e vete për të kojnë dim, për djemë të mi dhe për një lej lindje, kam nuse nga ti për të lindre, e më thonë që s'ka tokë, e se pasiguruar nuk përfiton, si duhet bëjnë këta të rinjë, duhet rinjë rrugëve, duhet... A, nuk pra, e... nuk përfiton do të, sepse nuk ka, së s'ka punuar, nuk përfiton asin doj... Po, po asë që në mos të voglin, se 3 vjetë, nuk ka pun, ku të mund dhe... Dakor, po, kjo është argument në fakt që i prek shumë njerëz në Shqipëri, sepse... Tani dihet që njerëzit do bëhen me fëmijë edhe nëse s'kanë pasur mundësi të punojnë, se nuk do rrinë pa bërë fëmijë. Po të bëhen me fëmijë, po ku të okullosin, ku të jetojnë, si të jetojnë, nuk e di se si shteti ka bërë këto ligje njerë. Se dhe shkoj të ndaje dhe shikoj atje në dera, shikoj një katra utë, gjithë ishë me ndime ekonomike dhe me rrugat mira, ku se unë me një pension të si nuk duan të mjafë ndime ekonomike, për djemë të mi, jo për mua, unë nuk duan.
Po, këto rrugët e këte janë pastruar, janë sistemuar, ka ardhur dikush, është interesuar për situatën atje? Jo, askush, djemë të fëmijët i këngjera dje poshtë, që ndonë makina shumë lakë nga fshati, që ndonë makina, ju bëjnë kempë qullë, gjërë më gjithë qullë, vinë të lagur, po plenitoftën fëmijët. Kuptej, kuptej. Absolutisht një problem për të adresuar situata në zonat të ndryshme të vëndit, si që është zonat thela, po flasim për mes martë të poshës. Në një dhe ju lutëm, duat kontaktoj... Po, ju... Të dalën kortë, se këtu nuk mund dhja të gazetashe... E, pikish pra, kjo është arsyja. Dakord, në momentin që do t'jeni në kortë, zonjë, na komunikoni që t'ju adresojmë me gazetarin tonë në kortë, që t'kene mësë... Vete ati kërkojnë dimën ekonomike, më thotë që nga kanë ardhë shumë fjallë për ty, ja më thotë, kam qaj që atë ditë, kam tre ditët në qaj, që më kanë ardhë shumë fjallë, ku nuk flasë, nuk jam asë me parti, asë me unë të kërkojnë i të drejtën ti me duat të shizmi, bukë duat i marë. Po mi më qlidhe ka fjallet, nuk bëtë dërësimi ndarja ndimës ekonomike në bazë të fjallëve dhe dërësimeve, që është pushtet, nuk është organ qeverisës njësia administrative, nuk është vënd ku merën lafet dhe shëthemet. I radhe linja zonjës nga, sepse merë nga mes mali Korçës, imaginoni sa largë është, sa dëborë ka rënë dhe sa vështësi ka atje. Nështë asë kanë asë mundësi dhe sigurisht edhe të komunikojnë përshka këtë nga kesës linjës. Pesim tjetë e telefonat, alo më gjesë. Më gjesë. Mirëse edhe t'ju përshëndes. Më gjesë, t'ju përshëndes donë. Gjithashtu. Tomë, jem nga Vlora. Po? Që o po në si puna asajtë, do të fojtë si plabazoni, po... Tomë, nësën e djallit ka tre muj me këte, si s'po me leket, në gjatë lejes lindjes, nga si ndërë me shëkjërore. Po pse? Nuk e di. Ma shpjego pak, pra i takon leja, e ka marrë kështu si procedur, i ka mbyllur me dokumenta e gjitha e ka bërë, po nuk merë leket fizikisht, pra nuk kanë ardhur leket, kjo është ajo që duhet... O në punë me sigurimi shikërore, ka marrë lejnë lindës, ka marrë raportin, ka lindë, ka marrë raportin, ka tre mujë me këtë, si pa japin leket. Po që i kanë thonë, qëfarë thonë atje? Do t'i vëllën 3-4 mujë që s'ka dalë fondë, dhe thonë. Nuk e ti që do bo, shteti e ligjit e vete i do, gjopë atë takët e vete i do, ta në shpani i e pëse nga takojnë. Puj më po, se nuk ka kuptim se një dje kishim një rast në gjashëm që thoshte pra, kishte 6 muaj pa e marë, pra po e lindë të fëmijën dhe s'kishte marë, ose e kishte lindur fëmijën dhe s'kishte marë akoma lejën e lindjes, po me qëfar do ushjerë, me qëfar do anë njërzit nërko që pritet të të levrojt këj fondi. Qeveria du t'i marë masat të ketë një fond rezervë për lindjet nëse parashikohen, dakord, se nuk po i parashikohen do të se kush do t'linde, kush do t'linde, po legët e du t'jenë një fond gjithmon rezervë për të gjitha këto raste. Kam që në fillin të demokratisi kam një ligjil për legalizim me shpivët, me bashkivët. Po. Kam kanë ardhe, kam filmuë, bo fotografitë e veda, dhe edhe këta tani me të ardhe në kësaj qeveria, po këtu bo në fotografitë, në sara të... Pra, sa e janë ndruar qeveri t'i ke për fotografi? Po, që t'i bëm, edhe i këna qunë të Iranë. Po. Gjithë... Një pjesë në fshatin muqëj, një familje e ka marë legalizimin. Pra vetëm një familje, po pse e ka marë kjo familje? Kush është kjo familje që e ka marë? Ka marë zonë është kjo plak. E pra, ta ta sjerojmë të gjë. Ne shëtar tjenë, ne s'na ka zonë asë që ne inë naje, pashkë inë si puna tjeve si rrime për rrugët. Po, po, qëfar ju kanë thonë, pse është kjo vënesë? Se kanë zonë asë kjo s'na kanë zonë. Pra është për gjithë fshatin, këj problem vetëm një ri ka marrë dokumentat e pronsis, qartë. Oke, të falenderoj shumë, për absolutisht Aluiznit, se ne do të kemi mundësi të komunikojmë dhe të adresojmë disa herë edhe qoftë me komunikimin telefonik, qoftë edhe në përmjet intervista me Aluiznin, pra t'ja adresojmë dhe këto problematika, si që ngriti edhe dje, pra se u tha për pasku qanin që do të legalizoshin dhe në thanë që do të kalojnë procedur, disa banesa që janë aplikuar, pra kanë marrë atë lejën e legalizimit që në gusht, por ndryshon drejtori qonë sa të vetat, pastaj të tjera që i ka pas drejtori i më parëshem, se ne kështu bëjmë, atë që ka qënë në pushtet më parë, shpallim me një reakcionar dhe e kthejmë në zero, e njësim edhe njërën epokën e zeros, vitit zero, gjithë shka punën tonë.
Që ky është një problem që duhet ta korrigjojmë ne si qytetar, si shtetar, si administrator, si njerëz të administratës, jemi rradh. Gjithçka është vazhdimsi, nuk fillon aty ku filloi unë. Fillon gjithmonë ka një histori, nuk bëhet zero me një herë. Presim fillim telefonat, alo, mëngjes. Mirëmëngjes. Kemi një problem. Po. Jam e sëmur me tumor. Marim mjekimin në Tiranë. Data kohën të marim receptinën çdo 21 ditë. Ne nuk e marim çdo 21 ditë, po na japin çdo 2 muaj pothuajse. Po pse, po kjo është alarmante, zonj? Alarmante për të gjithë Shqipërinë, jo vetëm për mua. Ka mosha 20 vjeç, ke jemi ne më të vëlla. Pra, sa i bie të kaloj afati? Se ju thatë afati nuk duhet të kaloj asnjë ditë, po ne na kalon afati bile se kishim për ta marrë, ka marrë që në datën 5/10. 5/10 ne për 21 ditë duhet marrim prapë mjekim. Po kjo është absolutisht alarm. Absolutisht alarm. Kjo duhet marr seriozisht vërtet edhe trajtuar fort që më njëherë. Marrim doktoreshat në telefon, nuk është faji doktoreshat, është faji drejtorit të spitalit, është faji ministrit që del dhe sot që ka mjekime. Ne nuk na bien mjekimet në spital. Mirë që edhe kur vemë marrim. Pse duhet vi e para se ju tha që duhet vini ta merrni në Tiranë, po pse duhet marr me marr në Tiranë kur ky ilaç është tani dihet që një smur me tumor duhet ta marr të ilaç brenda 21 ditëve në kohë etj. Pse nuk vjen? Pse duhet vini ta merrni në Tiranë? Këtë nuk e kuptoj. Vetëm Tiranë ke onkologjiku merret ky lloj ilaçi. Në spitale tjera nuk është bër, nuk është dhënë mundësia që të merret. Po, dakor, se po vim dhe pa e marim Tiranë, se vim nga Tropoja, vim nga Kuksi, e vim nga Korça. Po, pikish pra, se kjo është problemi ma. Po, është problemi më i madh. Po, nuk na vin ilaçe. Po, tani, pse nuk vin? Me marim, edhe atë ditë që vim e marim, nuk jemi 5 veta, jemi 7-10 veta. E të jo, sigurisht edhe radhe, rëmujë, etje. Si kafsh, radhe, rëmujë, nuk është faj i femjerëve, s'ka në asë një faj. Pa, ishë i drejtori spitali që nuk të rriqë mjekimet, nuk ka fonde. Po pra, tani, se këtë doja të doja t'ju pyesja, fakti që vonohet me 2 muaje në herë dhe më shumë, si shtatë, është sepse nuk ka ilaqe, apo sepse janë këto, hajde, sote, hajde, nesë? Jo, nuk ka ilaqe, me në telefon nuk ka filaqe, nuk ka filaqe, po ama që ka dhe shumë të rinjë, gjuna nga zonë, po humjeta. Jo, drejtë, po shënë si ka, qdo njëri... Jo, po shdo njëri, përderi sa është përcaktuar. Ne përbujmë, jemi me tumor, nuk jemi një loj me kancer, nuk jemi një smuri që hajtë në kaloj. Atër, edhe një e klutem për saktësi emrin e ilaçit, se unë e shënova, po nëse e kam shënuar sakt, apo? Si baj mendë emrat e ilaçit. Mos gaboj thatë receptin. Ne e marim receptin. Receptin, okej. Po mirë, se pas taj pishojmë të gjitha ilaçet, por kjo absolutisht kjo është një alarmi madhë. Unë të falenderoj shumë, zonjë, dhe me njëherë sigurisht do të adresojmë të problem, unë i kërkoj publikisht ministrisë, falenderoj shumë, i kërkoj ministrisë së shëndetësisë të nërhyjë këtë rast, sepse nëse bëhet fjalë për njerëz të smurë me kancer, pra me tumor, dhe duhet a marrin, nuk tolerohet asë edhe një ditë vetë me jashtë të fatit, ta njerëz e marrin njërë në 2 muaj, duhet a marrin në brenda 21 ditëve, brenda njërë 21 ditë, dhe vine e marrin Tiranë, bitë gjitha, kjo është një problem tjetër që duhet a zidhin, por gjithësësi, ta zidhin një herë këtë ta marrin në afat, e pastaj të mundohen të aqojnë edhe atje ku janë në spitale, se ne po themi që përbojmë investimet në dhaja në spitale të rreteve, është shumë mirë e tje tjerë. Përqojnë edhe ilaqet atërse, nuk ka kuptim spitali pa ilaqe. Pse du të vinë këtu të onkologiku, të kryojnë rral, në i herë dhe zien aty, se jo isha unë, jo si isha unë, ka të moshuar, ka të rinë, ka të pamundur për të ardhur në Tiranë, ka njerëz që s'kan lek për të ardhur në Tiranë, e tje. Duhet pa tjetër një zgjidhje dhe absolutisht apeloj fort për këtë gjë që të ndihmohen ta njerëz. Pres një tjetër telefonat, alo, mëngjes. Përshëndetje, zonjë. Mëngjes. Mirë mëngjes, përshëndetje, mirë se erdhët. Flasim nga Veriu, dua të ngrej një shqetësim. Nga Veriu ku, se Veriu është kaq i madh? Nga Tropoja. Me kënaqësi. Dua të ngrej një shqetësim. Po? Për këto konviktet e shkollës mesme që ndodhën në Tiranë. Po. Hoteleri, turizmi. Po. I kemi në thëmë që të shkollës mesme. Deri më sot nuk ka në eskush një kaldoja të asë një sistem ngrujës. Si ka mund si gjithë kërë atërë. Pra në konvikt? I paguim qëtë mujë dhe nuk kanë sistem ngrujës.
Pra ju paguani për konviktin apo jo? Fëmia juaj. Po, ne se na vjen fatura për bukë për gjithë ato hedhë sistemin lojës. Një herë ju kanë nis 2 minuta sa ne provu dhe si vëzën më. Po më një herë se shqyr zoti që është afër, ne shkojmë ta adresojmë këtë problem. Patyshim që duhet të trajtuar. Edhe si ja kanë bërë, si janë ngrohur këto ditë se nuk ka qenë dash. Asnjë gjë, se nuk u lejojnë as për nela asgjë. A se nuk lejohet, se sigurisht harxhohet kurrenti. A se po nuk lejohet, i thonë kujdestarët aty në jem ty njërë, s'kanë të robajnë. Njërë absolutet, verifikohen, aty ka dhe kamera 24, plus se kushte tjera jënë skandale. Oke. Okay. Jo, shumë rëndësishme kjo, sepse bëhet fjalë, se tani flasim për fëmijë, se në shkollë mes me janë fëmijë. Edhe në asnjë mënyrë njëherë nuk janë mesa të kaldoja. Pa dy ditë që kanë dhënë 5 minuta, i kanë vikë. E kuptova drejt. Shumë faleminderit zonja, absolutisht kjo është një tjetër çështje për tu adresuar. Nuk guxojnë as me fon zonse me tregua. Jo. Atë do ngrej këtë shefën, ta marrin dikush vesh. Patjetër, patjetër. Shtetja dikush. Ja, po e themi publikisht ja ku është po i themi bashkisë, kryetarit bashkisë Tiranës, pra situata është e tillë në hoteleri turizëm konviktin. Shkojnë ta verifikojnë, ta adresojnë problemin dhe nëse është çështje për tu zgjidhur, ta zgjidhin se nuk mund të rrinë fëmijët, se janë fëmijë. Fundjavë, ku ti qojnë fundjavë? Qartë. A, i mbyllin fundjavë konvikte, pse? Shpesh, shumë herë, do i mirë dhe mjetë një të tafërën, por a i se s'ka, ku do i qojnë? Po ku të shkojnë, ma, unë s'kam tafërën Tiranë, ku të shkojnë? Ku të përgasën? Po jo, e ku dush, po jo, po kjo, kjo është një tjetër, kjo është një tjetër rrezik, se nxjerrin njerëzit në rrugë, fëmijët në rrugë, janë pa mbrojtur, pa... Pa ndodh disa herë, edhe po patën një ditë po shumë në fjave, u thonë ikni, delni nga konvikti se do e mbyllën. Ose, do kursejnë në i lekë për vete. Të konvikti hoteleri turizëm që ashtë dhe shpër djenë. E kuptova drejt. Oke, okay, mirë zonj, faleminderit shumë, absolutisht të dyja janë çështje të rëndësishme dhe delikate. Atëherë, ngroje e para dhe mbyllet konvikti. Ora, unë nuk dua, nuk kam ku të shkoj, më nuk dua të shkoj deri, zonja mori nga tropoja, fëmijët do shkojnë deri në tropoj për fundjavë, se nuk shkojnë dot. Edhe ti nxjerrësh jashtë, kjo më duket absurde, përveç se fakti që nuk ka ngroje. Konvikt. Plen natën, ka qenë minus 15 temperatura para disa ditësh dhe kanë mbase kanë fjetur aty. Ndoshta edhe më ditë më të ftohta, më të ngrohta, rëndësi ka të ketë ngroje, duhet u plotësohen kushtet, se paguajnë lek për tarifën e konviktit, e tushimit, e shkollimit, e tjetë jemi rrath, pa i paguajnë prindrit e shkret, faturat paguajnë 1.000. Publicitet? Publicitet, këthemi pas pak. Jemi përsëri drejt për së drejti miq, duke komunikuar me ju në numrat tanë telefonit 04-2344-720 dhe 069-670-24. Presim telefonatën e radhës. Salom, mirëmëngjes. Po, Patrik, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Dhe më të bëj pyetje. Po, pa tjetër, nëse di ti përgjigjem, pa pse jo. Për emisionin si ke, mashallah, zotit tash për bleftë, të esë më e shala me të, me gjithë familin tate. Edhe emisionin të papit tate. Falenderit shumë. Të shtej, a jem unë i sakta për se jemë si në bizja dhe përshind me emisionin tonë, flasin vetëm nga në hollet e problemet për shenë. Ma me menje dhe se më rejnëm të fiksin. Jo, drejt keni, ka probleme, pa fund. Si ka mundësi, o shreja, shko me pagu paret. Jeti dhe rudi, shkemi i paguim. Ka vuj i lezu sahati, ka vuj i faturis dritash. Si ka mundësi, më batërisi nuk vin me i pa, ditë për ditë të probleme krehen. Ku bo t'ja, në qarë vëndi po flisni ju? Në zonën e Kamzës. Në Kamzës. Shkova, po si ka mundësi se në 70% e problemeve me OSHE-n, flas për Tiranën, i kemi në Kamës. A nuk shërbejna, nuk çfarë ndodh në Kamës? Se diku nuk i lidhin, dritat. Pra, e ka bër faturën dhe nuk ja lidhin në sahat energjinë elektrike. Diku faturisi nuk vjen dhe i shkruan faturat sipas shefit vet. Diku ja bën një kontratë pa qenë fare dhe del me dy kontrata. Çfarë ndodh në OSHE-n e Kamës? Mdela. Po. Ky ta marrësh te oj korrupte vet, shoqësi si ka, ti morri, ti fusin punë, pa të pasën ta, bëjnë më burë dhe punën. Për që shpravë? Për që mundë sirë, unë e lëzdej së hatin dhe e qdo mundë, se lëzdej pravët e mija për bëgjetin tim, a kam asë kam me pagua, kam asë kam me djekë, kur dhe punën dhe 500-600 kelevat plusë të të. Hajde për vrej së hatin, më faqet mundit,
Ose mësue vëlla, pa e lojë ditë punë, unë vita bitë, në më nësë hatë të tje. Për jo më ja fut... Pra, shkurt, e thonë shkurt, nuk vinë fare të ledzojnë saatin. Dhe shkujnë faturat, si pas qefit tyre, nga e në i lokal, ku janë duke pirë kafe. Brava, lokalet du sa i bëjësiri më vë, sa e shes, a ka shef, a ka drejtore shëheje, për bashkine komës, a ka lëgji, ma me menje si... Shumë veta që gjithë që me kam. Unë po shajtë e shëtimin tim. Oke, okay. Jo, shumë e drejtë, atëherë. Se thatë një gjë, mund t'i ketë njerëzit e vetë, ore njerëzit po vuajnë për një vend pune këtu, dhe për ta pasur atë vend pune, do t'a bësh punën, se nuk mund të rrish në punë, thjesht se... Po mere, për pak në bëj punë, mas më qafë mund të jetë në tjetën. Këta apel po i bëj, ja, kështu që... I bëjësiri drejtojt e shes. Pash zotit ta verifikoj që këtë punë, se s'po kina pare me pagu ata si djegim. Jo, ata si nuk djegim. Drejt, shumë drejt. Të paguim ata si djegim. Absolutisht, edhe po ja apeloj oshej së Kamzës ta ketë në vëmendje këtë, sepse ka shqetësime pa fund dhe zoti Çela, administratori të OSHE-s, po i them qartazi, publikisht tu, miqësisht, dashamirësisht, që t'ja u zgjidh hallin problemin në atyre qytetarëve, shkoj ta verifikoj herë se çfarë ndonë në OSHE-n e Kamzës, sepse njerëzit kanë kohen se nuk u shkon faturisti, mbi faturohen, nuk është lidhur, pra, ka shkuar tensioni i lartë deri në lagje, po nuk e çojnë sahat, dikujt nuk ja lidhin, dikujt i kanë bë kontratë fiktive dhe rezulton debitor etj. Me radhë. Janë të gjitha çështje të cilat sigurisht janë kosto edhe për OSHE-n, kështu që i bëj miqësisht apel OSHE-s, zoti Çela, që ta verifikojnë çfarë po ndodh në OSHE-n e Kamzës. Presim tjetër telefonata, mirëmëngjes. Alo. Përshëndetje zonjë. Mirëmëngjes, jam nga Mesvali. Po. I lutem të arsimit. Këto mësuese që janë futur MB, ato nuk mësojnë gjikun, kanë ngelë zonë me tap topi. Po pse nuk ka? Rrugët janë makinat aty poshtë, nuk janë ti rrugët gjikun. E treta, uli nuk ka gjikun. I gjeni stifikimin sikur ka hyrë tuba dhe nga një tap aty e ngelë pa ujë. Po. Këto duam. Dakor, po për arsimin çfarë thatë? Pra është faji mësuesve apo çfarë ndodh? Se nuk e kuptova mirë pjesën e parë. Mësuesës, a me bi nuk mëson gjikundi. A, kuptova. Pra janë mësuesit jo cilësor, pra janë zgjedhur. Ajo nuk di shumëzimin e vetë ato ditë, më sa thonë jetën. Qartë, mësuesi që nuk di shumëzimin. Drejt. Këto arsimit kontrollojë mësuesi okay. Që sa mëson ajo pastaj. Dakor, pra bëhet fjalë për shkollën e Mesmalit përsëri në Korçë, pra po nga njëta zonë që foli pak më parë një tjetër zonjë. Falenderoj sërish zonjën, pra tre probleme, cilat i ngriti zonja dhe cilat sigurisht janë të rëndësishme. Shkolla, mësuesit nuk dinë tabelën e shumëzimit, thon fëmijët, dhe sigurisht çfarë pret mësoj fëmia prej kësaj. Dhe e dyta, nuk kanë ujë, është ngrirë ujë, nuk kanë ujë ose i kanë vënë tapën thaa dhe nuk vjen ujë, edhe rruga që nuk shohin makinat dot deri në mesman. Presim tjetër telefonata, alo mëngjes. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët. Dëgjo. Po. Unë kam një diqka, ka ca ditë shumë, ka ca, nuk jam do më thënë i dispozuar do më thënë që të flasin në komentin e atit të shokut, po. Këto njërës janë të garantuar që flasin ditë për ditë, apo kujti bje ralla? Jo, kujti bje ralla në spekim gjë në telefon. He? Ne sprekim gjë në telefon, po ca, unë nuk e di, është ose janë ka një formule, janë bërë mjeshtra, se i dëgjoj edhe në emisione tjera. Nuk e di se si e kapin linjën, po janë bërë mjeshtra, po në përgjithësi ka rastësi. Megjithatë, me që e that këtë gjë, unë dua t'i apeloj gjithë ata që gati provojnë për ditë ta marrin. Sigurisht ka gjithë secili, edhe un po dua, kam kaq shumë probleme për thonë dhe t'i them këtu dhe me që e kam mikrofonin këtu, po i them të gjitha. Po jo, të hajt japi mundsinë gjithëve të thonë nga pak. Po kreçëdhimi aty është, po këto njerëz sikur janë porositur ditë për ditë, po të njëjtat njerëz. Janë drejt, drejt. Edhe mundsisht e ngatrojnë edhe gazetari, e ngatrojnë se japin direktiva se kur ato janë në qeveri, apo do vinë në qeveri. Drejt. Kjo më vjen shumë. Absolutisht, është edhe mua më shqetson, por tani, unë përderisa nuk ja kam ndaluar kërkujt fjallën e lirë, po unë për jo bëj apel. Ata që flasin, të pak të flasin njëherë muaj, për jo japin mundësi njëherë muaj të flasin.
Ba, jam dakord, jam plotësisht dakord me atë. Dakord, po. Me gjithë atë. Po, po ju dëgjoj. Po. Nuk jam aq i përgatitur sot, nuk jam aq i përgatitur për të folur dhe të më ndihjosh diçka. Po. Faleminderit. Jo, unë do doja që diçka të thonit, një mendim tuaj ta thonit, gjithsesi. Jo, jo, jo. Okay. Faleminderit shumë. Dakord. Faleminderit shumë. Të përshëndet. Do të përgatitem dhe do të marr prapë në telefon të shohim ma do mundani apo jo. Dakord, faleminderit shumë, faleminderit. Të përshëndes. Vetëm të lutem shumë jepu të drejtë atyre që flasin ditë për ditë ta drejtojnë qeverinë të paktën. Ta heqim këtë qeveri të dalin ato. Hajde, shëndet. Përshëndes gjithë mirat, faleminderit. Faleminderit. Sigurisht është një apel miqësor ky. Që ata që nuk e di, e kanë gjetur formulën, nuk e di si veprojnë. Unë një herë që pyeta njërin nga telefonuesit e rregullt, tha që i bie dy numrave dhe njëri do e kap. Kështu që është shumë e rëndësishme të japim mundësinë gjithë secilit. Takoj njerëz në rrugë, cilët më thonë, po si ta kapim linjën e tij e tjerë. Nuk ne nuk kemi asnjë sekret këtu. E rëndësishme është që t'ja japni mundësinë njerëzve, pa sepse ka kaq shumë njerëz të cilët duan të flasin, duhet të shprehin mendimin e tyre. Jepni mundësinë. Nuk jam kundër as kujt, flasi secili ka mendimin e vet, secili ka dëshirën për të folur, por t'ja japim mundësinë të gjithëve, të jemi të barabartë gjithë në këto kushte. Kështu që miqësisht, ë, nuk është me detyrim kjo. Prezantimet e telefonata, alo, mëngjes. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Na falni për shqetësimin se kemi komunikuar edhe disa herë tjera. S'ka problem, jo, nuk e kisha un kur flingën shqetësime, po këtë e kam fjalën për këtë që marrin për politikë zakonisht. Un jam një banor i komunës Lëkov. Po. Edhe ati ke del mërë burë deluj kristalt. Edhe onë bushu i këtoj këtu poshtë edhe lopë nga të rëbëllojnë ati lakë. Kam 2 vjetë që kam ba një jetoj me 3000 mitur në një kasolle lopë duke vujtë tash 2 vjetë nga padrejtësia. Edhe njërë si quaj fshatit lutëm? Kam urdra? Edhe njërë fshatit, emrin e fshatit lutëm? Nga komuna Lëkov. Po, po në cilën zonë? Se, po flasim për Lukovën. Po pra, pra të Lukovë po flasim, dakord. Po. A bashkia Himar që kemi kalu tani. Po. 3000 metër që i kam në shkollë, kam bën një letër për aplikim për për karre sociale, po. 2 vjet morë burr kam që vuj lart e poshtë, lart e poshtë, shkojmë në Himar, thot, merr tokë gruaja që sa pa ismë natën ishin në fshat. Edhe un kam marr tokë që nuk kam pajis me tokë në fshat. Vim këtu i bjem letat në bashki, bashkia që i në Lukov, Lukova, vajtëm para një ave të atje dhe pagova, taks vendohet të shpis 529.000 lek. Jo drita, jo uj, jo kodion, ishin të tronë të paguim shtetin nëse nuk du të me qanë deputar. Qartë. Ajo po në asrollat lartë po, shkota një thot në vlorë, thot edhe mërë thot që nuk i nga... Nuk jetë pajisë, thot, nuk jetë punë. Mërë ta kam punë, mërë i thot një nga sërëndë aty. Po në asërëllasin, lepë të poshtë. Po pse, tani, më falë, zyrë punë nuk ka, se du të ketë një marë një zyrë punë, apo s'ka, se pse du të shkonin vlorë të ameni? Ja kam qurë mërë kësoj zyrës nga sërëndë, unë ja kam qurë livrat e letën që nuk jam në kontrat lidhje me marrëdhënie pune. Ko tani thot një marë, në një kohë që kam 3000 shkollë, edhe tani autobusin, këtë momente që flasim bashkë, nuk i ka marrë të nxonë së miqu të shkolla, për asyje thot se do pagu një lek. Ne i kina pagu këtë lek, ndurë kuj ka nëra këtë lek. Si... Po mirë, kjo duhet verifikuar dhe sigurisht se ky është një problem që a kemi ngritur edhe njëherë bashkisë e Himarës, u dha premtimi se do të zgjidhte problemin e transportit, jo vetëm për ju Lukovën, po ishte problemi për Borshin, ishte problemi për zonat e tjera, cilat janë përfshirë, dhe me sa duket, përderisa po thoni që autobuzi kërkon përsëri para, atëherë unë nuk e di. I kemi paguar më këtë lek. Po prapë, kish pra. 1000 lek për fëmijë. Dakor. Tani ai thot duam lek prapë fot autobusi se nuk i merr kalamet në autobus. Okej, okay, atëherë unë dakord, e kuptoj. Më fal, kena marr librat, lekët e librave, se ku shkoa 3000 merr lek për
lek të fëmijëve. Na kanë pronë jo me lek se dje, ka vajt djalin poshtë, kam klasë 8, po? Ka marrë 5.000 lek të vjetra. Pra, nuk i kanë kompensuar tërësisht librat, komplet? 5.000 lek të vjetra, mor, për 3.000 që i kanë shkollë, ka marrë 5.000 lek të vjetra. Dakor, dakor. Kuj bjën të lek? Kush i del për zotin e fëmijëve? Absolutisht, jam plotësisht me këtë pyetje që duhet na asaroj dikush e para për transportin që është paguar para dhe nuk është u kërkohet përse i para dhe për lekët e librave, pse nuk po kthehen plotësisht përderisa u është me të drejtë, u është dhënë drejta kompensimit me ligj, pra u jepet drejta e rikompensimit të këtyre parave që kanë harxuar për tekstet shkollore. I falenderoj shumë zotrin nga Lukova, i cili ngriti disa probleme në fakt që u bën në një thes të përbashkët, por që janë probleme të cilat të gjitha vijnë si pasojë këtyre burokracive të vogla që krijojnë halle të mëdha për qytetarët. Pra, ndihma ekonomike, jo merr vërtetim këtu, jo merr vërtetim atje. Jetojnë ka sollë dhe ai shkëti me fëmijët të cilët duhet i shojë edhe në shkollë, të edukohet, të jetë. Pra, përpiqet të bëjë diçka për fëmijët e tyre. Por jepjeni një dorë, se nuk jepjeni zgjidhjet më të shkurtra, mos jepni zgjidhjet më të gjata që ti vonohet çdo mosdo. Ajo pagesë ndihmë ekonomike ose mundësi punësimi të paktën për fëmijët e vet, po Lukov nuk është se ka një mundësi të madhe punësimi në këtë kohë. Presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Mirëse erdhët, ju përshëndes. Kam një çështje, Patrik, po? Jam nga Tepelena. Po. Nga zona e Ulte, Kras. Kras, po. Po. Na shkriu ngrisa dhe shkyu na herë shiu. Po na herdi shiu na lagëm telat edhe ngelemi pa energji. Një vesa me e vogël që të bjeri këtu në Krahës, të të fshatra këtu ngelem pa energji elektrike. Po kjo ndodhë shpesh se... Po thuaj se ja sot shiku që thamë nuk vesoj edhe jemi me drita. Vajtëm 28 orë më përpara pa drita. Na shkriu ngrisa, na herdi ujtë, s'kishim spunonin pompa, dhe s'kishim energji, asë lashim asë bejtë. Qartë. Tu është më skandali. Po, a keni kërkuar në ndihmë, në qëfar u kanë bërë, kanë ardhe, kanë para, kanë verifikuar në problema OSHE-a, këtë ju në elektricisti zonës, a në një punojnës? Nuk, së janë pak, po janë 7 elektricista, dhe ko që doa par dhije që isha në një elektricista i kërkoj drejtorit, ta si qarkut, një kërkuar që në atësim një makinë, se këtu e gati 20 km linjë në këto të shatra. Qasim për 10 mishin, e? Po, e kuptaj. Jo për 2020. E, marrëvesh. Shpo pjot njeri, po për 10 mishin. Dakor. E kuptoj. Një qarë një izolator, leki s'ka i vestuar, që në gjashtë në nëse është i vestuar në këtë zonë. Sa dojmë rrugën nacionale. Po pra se, po flasim për zonën më të ullit të Pelenës, e? Më ullëta, do me dhe më ullëta s'ka ku të vejme. Do me kësë në bandë bora kur, nuk në bandë bora kur. E kuptova drejtë. Okej. Dhe me e forta eshte, këtyre su japin as lejë, që të presen as pëmë që i futen në 10 mishin. Një berë kontakt me 10 mishin, bab bjen linjët. E në ngelin pa drejta. Kuptova. Okay. Absolutisht, pra OSHE-ja e Tepelenës duhet gjej një zgjidhje se nuk ka kuptim të vazhdojnë në këtë mënyrë pra në mes të fushës se Krasin po e quajmë fushë tani, përderisa është zona më e ulët, pra të jetë një zonë e cila duhet për energji elektrike. 2017. Duhet vetë në fushë. Jo, drejt. Unë e di se ku është Krasi. Në 2020 ka linja me tërë zingato akoma. Qartë. A kupton? Okej, okay, unë kuptoj dhe e justifikoj për shembull zotrin që tha nga Kalisi Kuksi që janë akoma me shtyllat e elektrifikimit, me shtyllat e drurit, por nuk e justifikoj dot që në Kras të Tepelenës, ku kalon gjithë aksi nacional për të shkuar deri në fund të Evropës, pra po flas për Greqi më than, pra kalon gjithë dynjaja kalon atë dhe vazhdojnë akoma atje me telzingato, thot zotria për të marrë energjinë elektrike. Është vërtet për të ardhur keq. Dhe duhet patjetër në këtë me që ka një fushat të madhe investimesh se shohin prurime gjithanej, shkojnë të zëvendësojnë dy shtylla edhe të shohin edhe telat në Krasin e Tepelenës. E falenderoj shumë zotrin nga Krasi i Tepelenës dhe sigurisht ky është një apel i rëndësishëm për institucionin e OSHE-s që të ndërhyj sepse u bën disa apele për OSHE-n, por sigurisht ne për të mirën e punës e kemi, po i themi që këtu janë problemet, se ndoshta edhe si shohin ata që paguhen për elektricista apo për faturist nështë adhe se bëjnë mirë të tyre në tyre, pra në i themi institucionit që ti shohë problemet. Presin tjetë e telefonat, alo mëgjes. Mirë se erdhët, zonjë, përshëndetje. Desha të pyesh një që ikë mos keni ju ndonjë informacion për këtë faljen e kore dritave. Dhe unë po? Vajta për të bëjnë një kërkesja mendim ekonomike dhe i tha që është zeruar
kjo falja e komatave. Po. Kur vajza atje sot jo, thot do ta paguash përsëri se isha me 12000 lekë dhe jo tha do ta paguash përsëri. Po i tha sikur është falur. Jo, tha, çfarë thotë Edi Rama, tha nuk bëhet asnjëherë. Tha ju do të vazhdoni ta paguani sikur keni pasur përpara. E tha këtë gjë pra se thotë Edi Rama nuk bëhet asnjëherë, po ai është kryeminist i vendit në zonjë tuaj. Apo zotëri kush ishte? Jo, ishte zonja. Po, nisë, po them. Do vazhdoj sa ta paguash përsëri, sikur dhe unë vazhdova ta paguaj përsëri. Thash, mos keni ju ndonjë informacion që është falur apo vazhdojmë përsëri ta falim se. Jo, nuk e di tjetër ndryshuar vendimi me kryeministin se kemi dëgjuar thotë një gjë tjetër, meqë nëse ndoshta duhet dalet thotë që nuk falen, që të falen, meqë thotë zonja ju ka thënë që nuk bëhet ajo që thotë kryeministri. Duhet sa çatuhet aty sa mos e merrni sa ashtu ta se nuk është fare ju do vazhduani të paguani sa sikur keni pasur. E tmeshme. Zoti kryeministër, nëse je kthyer nga Singapori dhe na dëgjon, nuk është shkuar, nuk është zbatuar ajo që keni lajmëruar në konferencë për shtypje apo në komunikimin e përjavshëm Facebookut që keni dhënë që do të falen kamat vonesat për familjet në nevojë dhe për pensionistët. Zonja ka shkuar dhe i kanë thënë që nuk bëhet ajo që thua ti. Kështu që nuk e di, verifikoj një herë. Falenderoj shumë zonjën, sigurisht edhe apeloj sigurisht institucionet që ti shohin, pra kur dalin edhe një herë, është vërtet për t'u thonë dhe për t'u përsëritur fort kjo. Kur dalin konferenca shtypi, del kryeministri, pastaj del drejtori i administratori i OSHE-s dhe sqaron atë që thot kryeministri, ndërkohë që shkojnë qytetarët atje dhe u thot, po, nuk është kështu se ashtu ishte i muhabet. Jo, nuk funksionon kështu. Duhet zbatohet pikë për pikë, shkohet deri në pikën e fundit. Ndoshta dhe abuzojnë ta punojse, nuk dua të paraqyjoj në këtë rast dhe shfrytëzojnë mundësinë pra për të thënë që hajtë se këtu në Shqipëri bëhen fjalë, po nuk mbahen gjitha fjalët e dhëna. Kështu që duhet parë edhe ky aspekt, se masa abuzojnë ata punojësit e vegjël atje në sportele. Presim tjetër telefonat, alo, mëngjes. Mëngjes, Patrik. Mirëserë, zonjë, përshëndetje. Nëse ju gjeta. Patrik, të lutem do më dëgjosh 2 sekonda me vëmendje dhe duhet ta mbash shumë. Lutem, pra. Kam ardhur një herë tjetër te televizioni juaj dhe kam shumë respekt. Sepse më keni dëgjuar, kam kapur linjën dhe më keni dëgjuar. Po. Të lutem. Jam një zonjë nga Lushnja. Po. Kam shtëpinë e babait prapa gimnazit 18 tetori më në qendër në Lushnjë. Po. Gjitur me neve janë familjarët Zela, kanë qenë familjarët Zela, ata do ta jepin për pallat. Kam dërguar ankesa, kërkesa, gjëra që më o të bëhet për të gjithë, sepse nuk ka largësi. Janë shtëpi përdhëse shumë afër që pra çlirimit. Ta të stushja më sa do zbatoj ligjin. Dhe këti e dha lejnë e ndërtimit rrëz me shpintime, bla. E kam kërkuar, i kam dërgur letër kryeministrit. Avokatit popullit, duke filluar që nga prefekti Lushnjës, prefekti Kjellit, të gjithë njësër i KMT-s, KRT-së Tiranës, dhe më thanë që ta studionë, ta studionë. Bëra kalzim penal në prokurori. Një prokurori ma kundushtuan kalzim penal. E hova për gjykim, më ra me Anila Karanxhin. Anila Karanxhin më ra të drejtë mua të kthehet, sepse ka vepër penale bashkia Lushnje, fapton stushe. Me gjithë drejtoresh në urbanistikë se ka shkelu ligjin. Ate, kanë një pyetje, të lutem. Kanë konsumur veprën penale, të lutem shpejt e shpejt. Jo, se për këtë procedurën e kisha fjalën. Pra, leja ndërtimit që është dhënë për pallat, pra nga ato shtëpi përdhëse që nësi ka se kujt i takojnë nëse që janë, po ne po flasim për atë që ju ka cenuar ju. Sa ju cenon ju? Si, është ngjitur me shtëpinë tuaj, me noborin tuaj? Po, më dëgjoj motër. Po. Shtëpia ime është 35 metra e gjatë, baçe, po? Me gjithë shtëpi, jemi 7 veta pronar aty. Po. Shtëpia është çarë nga të gjitha anët. Me dokumenta, me gjitha, ju jeni pronar? Po, vla, po, vla. Karanxhi ma dha, këta e kundushtuan e hodhën Blor, Margarita Buali, përsëri ma dha me trup gjykuar. Na pen, po. E hodhën prokurorit lutet, prokuroria bëri manipulim. Kalzimin tim penal me numër 321 që ka vepër penale nga bashkia, bashkia ndërkohë që ishte 55 metër larg, shpistimi që duhet ishte 21 metër për 10 kate, ku ai ka bërë 11 kate, ka bërë dalje mbi katin e 6, ka bërë shtesa anash, unë e hova dhe në gjykatën e Lushnjës, me kryetarin e gjykatës kallëzimin punimit të ri. E fitova 29 herë gjyq me zonjën Esmeralda Çeka me zonjushën e nderuar. Këta ato stushja unë më datën 2 shkurt, 2016 e fitova, me gjyq që a i të aprishë ndërtimi ngrehinën që a ka bërësi për kondicion dhe mos të apreke, ku se të ato stushja të alejnë ndërtimi përsëri 35 fraksioni, 35 e pa, kësi për kondicioni, a jetët si për kondicion dhe vla, e kundështohë përsëri prokurori, skëmder me stani,
prokurori. Më përzinte, nuk më dëgjonte, më ofendonte. Kam bërë kërkesa, ankesa, të gjitha te kryeprokurori, te Çlim Shajini. Nuk më kanë dëgjuar. Vatën e çuan në gjykim tashti, gjasme kanë dhënë vepër penale atë, me Torre Spanja, me pallatin Torre Spanja, ku ata kërkojnë rrugën ndërmjet dy pallateve. Ku atë rrugë bashkia përsëri e ka dhënë atij. Ja ka dhënë firmës Kledi Tozi ta ta posedoj dhe ta shfrytëzoj. Kështu që çështja vatin gjykim ka një javë gjysmë në gjykim, dhe do mbyllet në gjykim. Këtë ka bërë prokuroria Lushnjës. Nuk kam çfarë bëj, më të lutem, kam mos i cilin gazetar sot, po rritet deri prokurorisë. Okay, do të lutem qëndroni, të kemi komunikim se më duket shumë e ngatruar si histori në kuptimin e procesit. Jo, e thash mënyrën se si është ngatruar, se ndonjëherë drejtësia në vend që t'jap drejtësi e bën pa drejtësi, kështu që është shumë e rëndësishme ta kuptojmë drejt të problem. Megjithatë, pra, nëse ka një vendim gjykate, unë nuk e kuptoj se si ka vazhduar të ndërtohet, ndërkohë që çështja ka qenë gjykatë, është ndërtuar, është bërë, çfarë është bërë aty, ky është një problem shumë i ndërlikuar dhe më duket se është vërtet shumë serioze kjo si çështje. Megjithatë, janë procese gjyqësore se nganjëherë nuk është se mund të interpretojmë dot shumë, por gjithsesi bashkia dhe prokuroria në këtë rast duhet t'japin shpjegimet e duhura për atë çfarë kanë kryer dhe vepruar në këtë rast. Përderisa gjykata e ka dhënë drejtë, ëh. Flasim më tej, presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Alo, mëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Jam 23 qytet Tiranës. Po. Ishi burgosur politik. Po. Problemi që ndron vazhdon karvani jon për punën e pensionit. Kapa partije, pas të dikte ministri Flosin. Dhe pa pikë turpi, më thotë do të qënë në parlament. Në fakt, kjo është e njëta për ty, është e njëta për... Po. Zotrin, po. Më thotë gjithë mund këtë dhe të bëjmë, si gjithë një fqarë. E ke për të ty, zotrin. Jo, me sa di unë, më dëgjo pak, se njëtën përgjigje kemi marrë dhe ne, kur ja kemi drejtuar dhe kemi kërkuar fort këtë problem, se bëhet fjalë për një kategori njerëzish të cilët vërtet kanë vuajtur dhe nuk e meritojnë të sërollatje. Me sa kemi marrë informacion për te deklarate zyrtare, si që u ka bërë pra ministri që u ka thënë për qënë parlament, pritet me informacionin që ka mund që gjatë muajt shkurt kaloj për diskutim në parlament. Fillimisht komisione do të kalojnë komisione parlamentare, më pas do të marrë formën e edhe një projekt vendimi, projekt ligji, pra që do të kalojnë në parlament. Paktën ky është premtimi që na zhdon. Faleminderit shumë për dëgjo. Po. Ka Vjosa Brown dje. Po. Dha zonja ka faturë financiare. Po pse të vash ka faturë financiare ne do të jemi pa pension? Jo, prandaj duhet të marr një vendim, të kalojmë në parlament, do të diskutohen edhe efektet, përcaktohet edhe një VKM që pra sigurisht kalon vlerën financiare që takon, po tani nuk ka asgjë pa kosto financiare kur bëhet fjalë për të dhënë një të drejtë apo jo, se ju nuk është se keni punuar. Ju vërtet nuk ju janë mbajtur kontributet që për atë kohë pune, po ju i keni të provuar që keni punuar dhe keni kontribuar. Dhe absolutisht është një kusht specifik ky problem. Faleminderit. Faleminderit juve, absolutisht është edhe një problem vërtet shumë delikat ky. Nuk e meritojnë këtë sjellje. Kanë punuar në mënyrë shtazarake, janë trajtuar në mënyrë shtazarake me njërin e spaçit, të burgosurit e spaçit, kanë punuar mirë dhe absolutisht meritojnë të marrin të paktën të njëjtën si vite pensioni ato vite. Tani u njihen vite burgu, atyre që kanë bërë burg marrin lek për burg. Edhe kategorive tjera, nuk dua t'i them. Dhe smarin ata që kanë sakrifikuar, më duket vërtet shumë e çuditshme. Aq më tepër një zotërie si ai në Gjirokastër që ja kanë caktuar vitet që ka bërë burg dhe punë në minierën e spaçit, ja kanë konsideruar si punë në një ndërmarrje sigurisht të lehtë në Gjirokastër dhe merr pension qesharak, edhe pse ka vuajtur edhe ka kaluar jetën në minierë në kushte shumë të vështira. Shkojmë tani në një hapësirë shkurtër publicitare, kthehemi pas pak. Mos u largoni, qëndroni me ne. Jemi rikthyer përsëri miq, jemi do të kemi goxha kohë në dispozicion dhe jemi deri në 8:40 së bashku, kështu që kush ka ende pra është demoralizuar nga përpjekja për të marrë telefon, merrni se do të kemi kohë në dispozicion. Presim telefonatën e radhës, alo mëngjes. Alo mëngjes. Mirë se erdhët, ju përshëndes. Jemi qytetar nga Librazi. Po, me kënaqësi. Isha dy probleme. Po. Problemi të harë është që një firmat albanet të bakë të që përdojnë cigare, ko punohë 2 vjetë në 10 legit. Vajta ke inspektore atë e në Elbasan, po. Në
pagon të 3 mujt e pare, 3 mujt e tjera s'ka pagu. Ka pagu detyrimet në atyre sigurimet. Të e sigurimet shëqërore, ka pagu 50 mujt, pas e tjera mi galon. Dhe pa atyre ka pagu rogën mujo. Po inspektorat i punës, qëfar ju tha? Vajta ki inspektorat i punës, unë kam 2-3 mujt që kam po tasinë, vajta dhe djenë qargën e Elbasanë. Ne nuk mund ngërëm, nuk kemi që t'i bëjmë. Si s'ke që t'i bësh? Jo, absolutisht ka qëfar t'i bëjmë, sepse është një kompani që besoj se paguan taksa, ka logari bankare, ka tjerë, tjerë, tjerë. Nëse ju vërtetoni, pra, sigurisht e keni të vërtetuar që keni qenë punë, dhe nuk keni marë pagesën, atëherë i blokohet, kërkohet blokimi i logarive bankare dhe dhënia e lekëve. S'ka lidhje. E sot s'kemi kompetenca. Kompetenca, po prandaj është inspektorat punës, me qenë e quajmë inspektorat qefi. Po, vitin e parë më dhe këshu, më kalon, do më vitin e parë, më kalon, dhe më 3 mui. Po. Vitin e dytë më ka e kjo dhe sigurimin e pasarimin. Po, pra, po, kuptoj, unë e kuptova problemin. Po, më shqetson fakti që inspektorati punës nga e duar dhe do të s'kemi që rritë bëjmë. Pa, atër, për qëfar është, pra, inspektorati punës nuk është vetëm për t'i mbrojtur punojësit nëse kanë ngroje apo s'kanë ngroje, po është për t'i mbrojtur dhe për këto probleme që nuk marrin rrogat, se janë gjitha ne i problemet kësaj natyre. Mo unë të që i thesë më jetë me zyrtare, jo gojore, se gojore kështu fletë në x të dhe. Po, qartë. Pra, nuk ta, po zyrtare ta dha këtë që nuk kemi qëfar t'i bëjmë? Nuk ma dha të kujë akoma. E, kuptova, dakor. Problemin e dytë, lutëm. Po. Do më dërgjëshim në. Po. A i ministri drejtësisë ka tërguar në koqë për hipotetën, do rejtësime në pasërive të paluqme. Po. Dërgoj një inspektor atë, qa dërgoj atë? Po, inspektor kontroli, po. Po, kontrole. Pas shumë shqetësimeve që ngritën, po. Po, e në hipotekën e Lipajtës e shpojnë nami, është të thëjë. Më ka marrë kishanën, me që shpi më kanë marrë i ka dhënë certifikat tjetër, e kam dënatë se u këtë primi ekonomik, e në fund, gjyqtari, e sposori ata e hoqë i nëzori pa lishme vetëm ata që kështë punu në lishenët në Tiranë, me i lishenët falë të këtë topografi, dhe më nëzori pa lishme, dhe sa Lipajtës se ka të fare. Padushim, padushim që po. Po pëse si pas asaj që kini mësuar ju aty, pëse nuk ka pasur efekt aty? Qërë ndodhë? Apo nuk ka pasur kontrol, nuk është kontroluar në jërë? Nuk është kontroluar? Nuk du më pasur një presë, pëse është domin madhë, në nuk du të nërën me këtë punë. Nuk ka më kej pasuria. Absolutisht, unë uftoj që ta paraqisni, ta denonconi këtë rast Ministrinë e Drejtësisë, t'ja kërkoni këtë ministrit apo hipotekës, drejtorisë qendrore të hipotekës, që të verifikohet rasti juaj nga hipoteka në Librasht. Po, këtë dokumentet që ka plëcuaj, të listatët që ndojë me dokumenta falsa, e që shka ajo lishetës që ka këtë topografi, u dënuë të vjetë, halë e nuk kanë dhjetë dokumentet. Por që më duhet mua se është dënuar topografi, je kanë hequr licencën, puna është më shdëmtuar të ma zidh problemin mua, pa kjo është ajo që duhet bëjë. Qartë, oke. Atëherë, ne po ja themi publikishtu, pra që ashtu si që ka bërë me Korçën, si që thatë ju apo me zonat tjera, të vitë kontrolloj Librashtin, se duken si hipotekat vogle, kështu ajtë mëse Librashti nuk ka probleme, po ka probleme pa fundë se njërzit edhe aty jetoj njërzit, prona është të barabartë për njërzit edhe aty. Ata falka ka punut 10 vjetë me qështë me vishet falka i ka bon nomin. Po, e pa, kështë për hetime, për ve, për penale, në fakt, nëse ka punuar me licencë falso dhe ka falsifikuar hartat e pronave, pa dyshim që është ve për penale dhe eftoj Ministrinë e Drejtësisë në këtë rast ta verifikoj rastin, ta denoncoj dhe sigurisht të veproj ligji, se nuk mund të ketë vetëm vetim për drejtësinë, po të ketë edhe për këto qështje të cilat kanë shkuar në kurrit qytetarve, pa dyshim. Pra pas veprim, unë jam dëmtuar, unë qalë bo për më mirë atë. Qartë. Oke, falemderit juve, absolutisht e vlerësoj, të dyja në probleme cilat kanë shqetësime të të njashme, por, sigurisht më rëndër shkjo e dyta, sepse bëhet fjalë për pronën, dhe njerëzit në këtë vend pa pronë i kanë problem, dhe tja tjetërësosh pronën me vendimet të falsifikuar, me topograf të palicensuar, e tjetërë, më duket se këtu ka vend për hetim, për vepër penale, pra ne eftoj institucionet, prokurin, Ministrinë e Drejtësisë, institucionet që ta verifikojnë rastin edhe të adresojnë drejt, si pas ligjit, përgjësin për se cilin dhe sigurisht i apin drejt ati që i takon e drejta. Presin tjetë e telefonat, alo, mëngjes. Alo, mëngjes. Mëngjes, mirë se ardhë. Të gjithë presidentat, kryeministrat, apo ministrat, apo specialiste, po i qëjmë, kur kanë folë për pensionistat, kanë thonë që është shkolla ma përsekutume e njërësit që jene ma bërshli i ka shkjetyne.
Po. Ka alojnë atë bërqë? Me fjallë po, po, me vetë. Unë i kërkes kisha. Po. I kërkes kisha nga ona ju si televizorën. Pa tjetë. Jo se ka mundësi, ne bo një emision, përsa i përket kësaj teme, të pakten, taksën e pastrimit. Si me përgun taksë pastrimit, jam pensionist i vetëm, ose vetë i dyti, 200.000 lekë burë të pension, me përgun një lajun, se jatë është janë vetë i trejtë e katërti që morin 7-800.000 lekë, së përgjës me vjetër e pension. Eshtë o rogë. Po pra, po, dhe që e shfrytëzojnë, sepse... Unë dhe i kile banonë në vjetë, me pagu taks pastrimit, për i kile banane, për e dalkura, dhe ta i hedhin seksimu u bëflen për lule. Qarë. Shumë drejt. Si, ose, aja zbritja e pages dritave. Po. Lësën letrë, duhet me shkuja 3-4 muj, edhe alostat s'ka dollë. Një kokur, sigurimi shështore, e konë listët e pensionistave. Shumë e thjesht do ishte në fakt. Po, ja qënë, ose jesë edhe është duke të e fjallë e bërëkaci. Pra mundë se ishtë kërkoj që të bëhet një emision në ju i prej të obërë. Jo, pa dushim, pra, ajo që është në thelë, ajo që është në thelë, po, fakt. Ta më delë dhe taksa nërtes. Të shimu mërë, unë kam i 105.000 lekë pension. Mi zbriti dhe taksa më nëpë më hërbuk. Po, dhej. Ja, ma, sërë, është gjatë ishtë. Jo, ajo që duhet del nga e gjithë kjo, që sapo thati ju zotëri dhe unë e vlerësoj shumë, sigurisht, pra, ato që thuan me fjalë, të kthehen në vepra, të po kërkoni pra, se thuhet ju kemi borxh, duhet ishte bërë kjo, duhet bëjmë këtë, po nuk i bëjnë. Ky është problemi që del në pa, përveç këtyre që ju dhatë edhe mundësinë se si t'i zgjidhin, pra, nëse bëhet diferencimi për taksën e gjelbrimit, pastrimit, ku diun me radh, dhe cilat janë ndrysh, duhet të jenë ndryshe. Po, përmend tani se. Jo, mirë, po i përmendon shumë problem tani. Po, më falem. Pra, ju ja dhati idenë. Pra, kjo është e rëndësishme. Nuk mjafton vetëm vullneti i mirë, po duhet vetë edhe veprimi i mirë në këtë rast. Prandaj po them, president, kryeministra, ministra me radh gjithçka janë. Se jera bërzlitë, se dihet tan pensionistët kanë met, o vetëm ose plakë plak. Po, drejt. Atë në shkurë desim që në dalin era, që të shkojnë me e varos. Unë të falenderoj shumë, absolutisht, është solidaritet i plot me këtë kategori të qytetarëve shqiptarë, dhe cilët kanë kontribuar dhe sot sigurisht përballen me këto sfida të mëdha, të cilat përveç se fjalëve nuk kanë marrë asnjëherë vepra. Është shumë e rëndësishme të kthehen vepra. Gjithë ata që i premtojnë, vetë pensionistët janë një kategori e rëndësishme e këtij vendi, janë ata që në një farë mënyrë kanë kontribuar për çdo ditë që kemi sot. Hajde, pra ato fjalë që i themi, ti them vepra. Edhe për ata që vinë nesër, se ne edhe ne nesër do të jemi pensionistë, dhe do duhet t'i kuptojmë edhe ne këto, do të vim të ndita t'i kuptojmë drejt, siç i kuptojnë, siç i kupton zotëria apo zotrinjtë e tjerë që janë sot në pension. Presidenti dhe telefonata, alo mëngjes. Alo, mëngjes. Mirë se erdhët, ju përshëndes. Përshëndetje për emisionin. Faleminderit, mirë se erdhët. Ju mor nga njësia administrative Arras të Shkopijis. Po? Kam di ankesa. Po. Njëra është për faturistin e energjisë elektrike, nuk vjen me pasahatin. Jam ankuar 4 herë në zyrat e OSHOE-s dhe nuk më japin asnjë rrugëzidhje. Kuptoj. Po. Faturisti thot që unë më ka vënë e Tirana dhe nuk vjen me pasahatin. Unë shkruaj. Sa të duhet kilovat dhe nuk vi me e pasatin. Po, vete kishte marrë e drama, e kishte vërë, e ka vënë faturist, e ka marrë nga Tirana, e drama, e ka qua atje. Se, kjo është alogjike, ta thot dikush, sa do të punësim tjetë bërë, po nuk mund thua që më ka mëruar e drama dhe unë bëjt që fa dua. E drama është kryeministë dhe kërkon zbatimin e ligjit. A i zotëria atje duhet parë dhe nëshkuar nëse e bërë këtë veprim. Po, në këtë herë jam mankuar në zirat të shëherës dhe nuk mjopë në asë një rrugëzidhje. Për dhe i sa nuk mjopë në asë një rrugëzidhje, nuk ka që ati bëjnë ati... Qartë, e kuptova. Dakord, atëherë, mase mund tjetë vërtet, ta pysim jërë kryeministin nëse e ka emruar aji faturistin e Arrëzit në Peshkopi. Po. Ti të është, i kemi fugurat e zonës që janë pa patenta, pa dokumenta, Çop, dhe në gjujmë me familje, me fmi, rruga, ashtë akull këtë,
Kemi frikë me luj, pa luj, s'kemi ka shkojmë se të më shkojmë po, spital, të më shkojmë. Më falë, nuk vjen në iherë policia, nuk i kontrolon në iherë nëse kanë patenta, nëse kanë licenca, nëse kanë... Policia vetëm del verës me upi në ajbirë, një posta blok në ngoben, nuk... Po se, është edhe zone bugur gjatë verës, ne vinë me qef, pra ne. U del dhe i blokon upi në ajbirë dhe po t'u afë një ati i bira, nuk talojnë ma ato për një ati muj, atre muj, ose ne i lekdore... Kuptova. Komisariat i të shpisa shkëthje si komisariat privat. Qartë. Oke, okay. Unë të falenderoj shumë, pra janë probleme serioze, edhe njerë, pra, po flasim për këtaj, se prap në dalin fatoristët në rrugë. Shkoni, nuk ka kompania OSHE, nuk është edhe tamam institucion shteti, është një kompani që administrohet nga shteti për momentin, sepse sigurisht ka qenë proces privatizimi historie djetë. Po nuk mund të thot një faturist, nuk mund të vendos veton e thot bëjnë çfarë dua unë, sepse më ka emëruar Patriku, apo kryeministri, apo ish kryeministri, apo me radhë. Absolutisht e pa tolerushme, e pa pranushme, këto janë fenomene që duhet goditur fort. Këto janë ato korrupcionet e vogla që sillin korrupcionet e mëdhaja, e pastaj me radhë, se kështu fillon në to shtetin mbi bazën e jam unë, se kam këtë, jam unë, se më ka vënë ky. Nuk ka, ngjyra, aty faturimi i energjisë elektrike bëhet në bazë të elementeve teknik, e jo në bazë të ngjyrave politike. Shumë rëndësishme kjo. Të kuptohet dhe sigurisht të adresohet si problem. Faturistët janë gangrena më e madhe e OSHE-s. Presim ti dhe telefonata, në mëngjes. Po, mirë mëngjesi. Mirë se jetë, ju përshëndes. Nga Liboniku ju flasë Bashkia Malik Korç. Po, përshëndetje. Quhem Benjamin Metko. Po? Atëre zotri, po ndodhin gjëra jo të çuditshme, po pasqyrje të shumë... Të shefit të qarku të kosh të krimeve për një denoncim nuk u be. Më vinë para sa ditër nga data 12, një shefi i qarku të krimeve në shtëpi me një polita dhe donin të menin një firme që jo atë ditë që pra të përmbaruthen që bende striptizëm për qefin e pronës e kam që do lavinë të televizus në medjes. Po, e di historinë. Ka një i them, zotri, unë nuk letoj do të probleme që ka me shikimin me traumë, që ka me tëra me radhë. Po. A që ta një firme, ta se do ta marrë qesin prokurorit, a i të shumë vizjot, të shkruaj një rumë që të më mbrojtje të drejtave të mija, jo jo ta më shkruaj asë gjitha vetën firme, ta. Më dhe tri, thëshmë, po s'ma ndalën do ti që të shkruaj unë këtu qatë dua një rështë të bjërështë asë. Po jo, po e para një herë nuk mund të firmos një gjë pa e ledzuar i dashur, zotri, thuaj. Personi unë do firmos për gjesin mba e tisa, nëse unë smerë me ju dala vere gjinë, nëse unë po bëllë kanë vëtë me policinë në përvitë, që më kanë do ditërë, kanë musu kalashnikov dhe eto. Me gjithatë, vete të nesme në paracit një dy dokumenta, apo me që diqme, ashtë që të kërkojnë të bëndë të adullume, nuk mbajnë papinë, ashtë në marjes në të tokën në pronsi, me që kanë ndryshuar e imrat dhe kanë firmosur të tjere që janë... Po? Tani, e keqa e madhe është, se mbajtën vërtetimin edhe sa të këtë sekretarë që ndrojë të tokave, nuk mbajti asta ti, asta gjera tira. Problemi mi masë ti mi është ky. Po. A ka mundësi, dhe falenderoj mediat një që në atë koj falenderova për ndëryrin që benë drastike edhe mund të kënë patur dhe pasoja me sa të gjoj dhe ashtu. Mirë për onë, edhe gjendin ekonomike që kam të rendë, ju lutem prapë juve medjave, që do ma një kredi dhe sa bën një orë të dalun në një televizion, se do t'a paguaj sa të bëne dhe ati do t'a marrin vesh dhe qarë manipulimet të rënda dhe vetë penale që dënojnë të tërë, që nga fillimi edhe dhe në këtë moment që flasë. Po, ndërko, vazhdoni t'jeni i kërcënuar se ju një ndër shqetësimet përveç historisë pronës, keni pasur edhe faktin që jeni kërcënuar, vazhdonit ndjeni kërcënuar, policia, institucionet kanë reaguar për t'ju garantuar ju sigurinë e jetës, zotri? Po, i kërcënuar ndjenë në këtë prizëm. Parë bërë tragike, po? Ndiqesha dhe ndiqesha 24 orë në 24, si nga përmëshin të këtu dhe tërë ata zarbat e rrugës, ku do që vete, dhe qarë bëjë dhe ku hyrë dhe ku darë. Qartë. Edhe kjo nuk është pak. Jo, absolutisht kjo është presioni mëj madhë kërcenus psikologjik që mund të ketë njëri ju. Kështu që s'ka nej
gjë për të mos u quajtur kërcënim. Pastaj do të lutesha edhe një herë mediave, nëse okay. Ka mundësi, unë do marr një kredi dhe sa më të jashtë një orë të tani televizor t'ia faktoj me fakte dhe jo të mala shkallojnë tash që mbajtëm vetëm vetëtimin ata, se ka shumë dallavere kjo tokë që kanë marrë këtu ata dhe nuk i shpëtojnë dot kësaj. Dhe mbajnë një dokument që levetis edhe nuk mbajnë tjetrin. Dakor. Atë edhe unë sigurisht është baza e tërë bazave të çështjes. Okej, okay, edhe unë bashkohem me apelin tuaj, por jo të merrni kredi edhe të paguani një orë, po i ftoj mediat. Të lutem. Dakor, dakor. Po, jo, po, misioni jon i medias, pra, është që sigurisht të jemi në shërbim qytetarëve dhe sigurisht nuk ka arsye pagese, prandaj të shkojnë tek e vërteta dhe ju po mundoni të kontriboni tek e vërteta. Të gjitha palët le të shprehen. Unë i ftoj mediat që të jenë sigurisht në vëmendje të kësaj historie, sepse është tipike e mënyrës se si prona kalon në kalendat çuditshme deri edhe të rrezikshme për jetën e njerëzve dhe familjeve shqiptare, padyshim. Që mos ju bezdis me dy fjalë shkurt. Po. Atëherë, si ka mundësi që në momentin që bënte striptizma e përmbarusja, nuk mbajte denoncimin, po mos bërke edhe vëmë bashkë me avokatin që kam denoncuar Ministrinë e Drejtësisë. Një, mos rrit shefi krimeve të qarkut, nuk mban denoncim. 4 ditë nuk vinja, se kanë thënë në rrezik rekord që vëzvete në asë instruksion. Dakor. Me gjitha ta, më fejtë të vjenë në shpikë që të shpëtojnë ta policët që ishin atë ditë që më mbajtën me forë të dhe matën, po. Hynë pari që më rrisë të tërë, komplit. Po, pasaj më vjenë që ditë, se që më mërë vetë prokurori që të vetë e fjenë, fjenë për të të Jo, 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 absolutisht duhet të jetë prokurori, nëse do të marrë prokurori, apo oficeri, të paktën të jetë oficer, të lutem, ose të paktën të jetë oficeri policisë gjyqësore, që të vitë ju marrë deklarimin tuaj, apo ku diun çfarë kanë dashur ty koma. Policisë gjyqësore që ai që nuk mbaj denoncimet e para dhe më vjen tash që të shpëtojnë. E kuptova. Dakor, dakor. Dakor, e kuptova shumë drejt, absolutisht. Edhe një herë, pra, falenderoj shumë për telefonatën dhe apeloj mediat t'i japin mundësinë zotërisë ta sqarojë pozicionin e tij, dhe sigurisht edhe të gjithë institucioneve të përfshira e personave të tjerë të përfshirë në këtë histori në Libonik të Bashkisë së Maliqit, ku historia e një prone është kthyer në një situatë të tillë që ka implikuar deri edhe institucionet më të larta. Shohim se çfarë zgjidhje do t'i japi drejtësia. Është shumë e rëndësishme shkojnë drejtësi, por jo për të mbuluar gabimet e veta, po për t'i dhënë të drejtë zotërisë apo kushdo që ka drejt në këtë histori, se nuk duam ta paragjykojmë. Presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Mëngjes, zoti Patrik. Përshëndetje zonjë, mirë se erdhët. Unë të mora nga qyteti Bogradecit. Po. Kam ardhur. Edhe jetoj në Buçimas. Po. Kam jetuar. Tash kam 3 vjet që buri më ka praktikuar. Kam 3 fëmijë. Çukun e kam të sëmur, djalin e kam të sëmur. Edhe janë në çështje divorci që po janë divorcuar. Po. Edhe kërkoj një ndihmë nga shteti. Se kam 3 fëmijë rrugëve, s'kam pse ku të shkoj. Tash për ta shi kam ardhur në Prenjas, në Katjer. Po. Më ka dhënë gjaj një dhomë atje, ajo zgati për të shembur, s'kam ku të mbaj fëmijët, pa ngën papir. Edhe kërkoj një ndihmë nga shteti ose nga njerëzit që më dëgjojnë. Po, Bashkia Bogradec nuk ju dha në zgjidhje në mundësia, po ju zgjodhët të largoheshit për shkak të problemeve që keni me divorcin, edhe erdhët në Prenja se për ta kuptuar se kush e ka përgjegjësinë si institucion për t'ju përgjigjur apelit tuaj. Po, edhe një ndihmë kam, një që mirja më është prerë, se nga ajo që ses pasortit nuk ma lidhën. Po si tani? Pra, kur ishit me pasortit e përfitoni ndihmën, tani me që u ndan nga pasorti nuk e përfitoni më ndihmën. Po, nuk e përfitoj me ndihmën. Po, me çfarë argumentimi? Se tani keni nevojë për mbështetje, nuk keni nevojë kur e kishit burrin, sigurisht e zgjidhte ai problemet. Po, ke të drejtë, zoti Patrika, si kam nevojë, që kam 3 fëmijë, 2 fëmijë ti kanë shumë të sëmurë, kam një ekime, nuk mundem të shkoj si të bëj vizitën për në Tiranë, që ti vizitoj fëmijët, se i kam me gjak dhjetje, çukun e kam me gjak dhjetje nga goja, më kam ndihmë me një çuk të huaj fëmijë. Po. Djalin tjetër prapë kam marrë regji, ta undët. E kam e mufqizit edhe atënë, edhe ta që jam në rrugëve me 3 fëmijë, nuk di se ku të shkoj, ku të përplatë, me atë sërejmë që më ka putë të gjataj, është katastrofi, kam fëmijët këshunë, në katastrofi nuk e di, nuk e di. Ju, dokumentacionin, pra, si banore, me dokumenta, ku jeni banore, me dokumenta flasë, jo fizikisht? Me dokumenta jam në Bogradec. Bashki, ju keni drejtuar bashkisë Bogradecit që t'ju japë pak të një zgjidhje qoftë edhe provizore për strehim, zonj?
Kam mbajtu, kam kërkuar 10 për një strehim, thotë nuk po dhe ndonjë fond thotë që të ndihmojnë tash për tash nuk ka dot për strehim për ta pastrerë. Po tani që ka ardhur fondi i ri, se fillon viti i ri dhe marrin fondin në dispozicion dhe me stadion është prandar goxha fond. Nuk e di në tani fizikisht a e kanë marr, po gjithsesi projekti imin e kanë se çfarë do të bëjnë. Patrik, nuk jam në gjendje që tashoj me fëmijë, nuk di se ku të shkoj, është shumë ushtot, nuk i ndjet dot jashtë. Përgatë me fëmijë të vogël me lyretën në vërduar, ku të shkoj, ku të përplasem. Qartë. Prandaj. E kuptoj drejt. Atëherë unë i apeloj bashkinë e Pogradecit, se përderisa ju ka qytetare të njësisë vetë administrative, ta shoh mundsinë dhe sigurisht besoj se kur bëhet fjalë për çështje divorci në vend që të ndihmohen, në këtë rast ju jeni dëmtuar. Paktën ndihmën ekonomike tua kishin lënë për fëmijët, se bashorti ndihmën ekonomike për fëmijët e merrte kur ishit bashkë. Tani nuk do ta marr me vete ta bëj raki në një lokal lagjës. Kështu që prandaj është shumë e rëndësishme të trajtohet dhe po i bëj apel bashkisë së Pogradecit ta shoh rastin dhe sigurisht ti ju jetoni pra tani në prenjes, por provizorisht. Po në fshatin Kapjell jetoj, bilemi më vendai të mora. Dhe thashtë të vini të shikoni dhe gjendja se ku jetoj. Jam katastrofë, bilemi të besoj që mblitja lullë të të hajnë që kam bajtë rata fëmi, ka edhe gjerbri në përkambët fëmive në robat ju flinte. Gjerbri. Ju lullë të më të shikojnë një gjendje, të gjendje jam i petirë edhe kërë ministri, të më ndimojnë për një srejim të pak një një dhomë, sa të fusë fëmije të dime se po më vdesin fëmijet nga të fëtotit. Drejt, absolutisht, të pakten srejimin, shumë drejt. Absolutisht, kjo është apeli, faleminderit zonjë, shpresojmë vërtet që dëgjohet ky apel dhe po ja bëj apelin qoftë edhe bashkisë Prenja, si thënë, nëse ka mundësi, ta ndihmojnë të zonjë, se ka jetuar në Pogradec, se dokumentat i kanë në Pogradec, ne jemi qytetarë të Republikës së Shqipërisë dhe kudo që të jemi, duhet të meritojmë vëmendjen e shtetit, atje për shkak të historisë ndoshta është detyruar të largohet, por jepjeni mundësinë të jetojë normal, ti majë ata fëmijë, ti mbetojnë ata fëmijë se në këtë ftohtë, në ato kushte se xhaxhaja aq ka pasur mundësi dhe aq ka dhënë, sigurisht të jetojë normal. Çdo familje kemi plot histori të kësaj natyre. Lutem shumë e rëndësishme të keni vëmendje. Nuk kushton, ka ambiente që jepen pafundësisht me qira që i merr shteti për zyra, për etj. Merrni edhe disa ambiente, vërni në dispozicion njerëzve, rregulloni që të kenë mundësi të strehohen. Është baza themelore e strehimit, çadia mbi kokë është baza e drejtave dhe lirive të njerëzit. Padyshim, është mbi të gjitha konventa e drejtave të njerëzit që duhet zbatuar. Presim tjetër telefonata, mirëmëngjes. Mirëmëngjes edhe Patrik, faleminderit. Përshëndetje, mirë se erdhat. Duke marrë shkas nga intervista që ka dhënë ministri i drejtësisë mbrëm tek emisioni BOOM, duke patur parasysh edhe një përgjigje që ka marrë nga ministri i drejtësisë, mua më pëlqen seriozitetit tia, ta them me gjithë shpirt, por nuk kuptoj një gjë. A i merë këj ministri këto letrat që ne ja dërgojmë në emër të ministrit, se nuk kemi ne besim tek ata inspektor që ka aty, pse? A i ngriti problemin e gjukatës administrative të gjukatës apelit të Tiranë. Që ne kemi ngritur sa herë këtu e kemi apeluar e... Po, kemi apeluar, ka një nga kesë të tepër 12.138 dosje. Po, nuk është se nuk zidhet, unë nuk e kuptej sepse nuk zidhet se, qëto është qyshtarë? Unë do t'ja thosha këshu, ministrit, me kese këto dosje, ka nardhur aty kush e shkaku, atëherë një shkak po ja të regoj une. Një shkak është, gjukata apelit Vlorë, gjyqtari Kendhima, nuk bën gjyq, merë për si për të mbuloj falsifikimet e dokumentave të pronave, të cilat unë ja kanë qua Kendhimës në tavolin me vullë të njëmë si që kërkon ligji, pa vullën e tipografit edhe të agronomit dhe e ka pranuar zëvëre për teja dhe qonë certifikat pronsie. Gjyqtari Kendhima e fshek të dokument, nuk bën gjyq dhe detyrojë qytetarit të përplaset e gjukata administrative e apelit Tiranë. Dhe ministrin drejtësis, duhet ta kete qartë se këtë dokument, ose këtë qytetar, që ngre zërin, ka pas ka të drejtë, mere dhe qytetarin, mere dhe zëvërë pëpen, Ina Papa është inspektore... Qartë, që të mos zgjatemi pra thelbi, nuk është se është... Dhe për shkëj që ministri mos të thonjë që të qojnë dhe në 100 gjyqtarë, po gjyqtarët e gjyqatave të tjera t'i verin për para përgjësis se dhe të zbulonjë, ka patur apo s'ka patur lidhje gjyqtari Kendhima me
Qartë pra, qartë. E kuptova drejt. Pra, po. Në media është publikuar 130.000 euro të fshehura. Këtë të zbulojnë ministri drejtësisë. Ka patur lidhje ky me ZVRP-n fier, me komunën, me prefekturën, apo jo? Qartë, qartë. Dakor. Unë akuzoj dhe kam bindje se ka patur lidhje. E para, e dyta, pse se mund që nuk i merë ministri, u shikoj seriozitetin e tia, dhe falenderoj, dhe po të vetë... E kuptova pra, e kuptova problemin. Pra, ju keni dyshime që ministri nuk njëhet me gjithë të probleme? Jo, nuk njëhet ministri. Dakor. Pse ta them këtë? Pse ta them këtë? Pa të lutem pak shpejt, të lutem. I kam dërguar ministrit edhe një letër se jam në një proces gjyqësor këtu në Fier me Alfred Konomin, nuk bën gjyq. 2 orë të mbanë në kam dhe nuk bën gjyq në fot shtyrë gjyqit. Pra, qartë, qartë, para se të shkojmë të 100 gjyqtarë që duhet i shtohen apelit administrativ, atëherë të shikohet mundësia të shfrytëzohen maksimum shkallët e tjera që gjyqësohen, shumë e thjeshtë. Ai të marrin përsëri. Dhe një gjë tjetër, unë i kam dërguar për shkaqet e gjykatës së apelit Vlorë. Pse nuk bën proceset gjyqësore? Dakor, dakor, të lutem se i themi edhe një herë përsëri të njëjtit argument, të lutem. Jo, se është i njëjti argument, më vjen përgjigja nga ministri i drejtësisë, tjetër për tjetër. Pra ndaj se e mund që unë e shikoj që është serios, por ti dëgjojnë këta krankus dhe nuk është ajo përgjigja që më kthen mua. Dakord, jam shumë plotësisht dakord, jam plotësisht dakord, pra, ministri... Brenda 2 muajve, 5 dosje unë kam bërë gjyq në Vlorë. Dakord. Jam bërë 3, jam dhe 2. Nuk bëjnë gjyq, janë shkaktar kolegët e këtyre që mbrojnë falsifikatorët, janë kredhur kemë e kokë dhe nuk dalin dot. Dakor. Shumë e qartë. I bëja për ministri drejtësisë që ti kërkojnë dokumentat që dërgojnë qytetarët, ti ve në tavolinë dhe jo ti marin ata. Dakor. Unë dyshoj. Atëherë, shiko. Dakor, jo, nuk është kjo problemi, pra problemi është që duhet jenë përgjeshëm ata që marin gjithë të korespondencë dhe t'ja qojnë ministrit, sepse ministri po të merret vetë me të gjitha, duhet jetë një super minister që ta përballoj, pra ndaj ka struktura, pra ka ndaj institucione, falemderit për telefonatën, pra është shumë e rëndësishme që të kërkohet përgjegjësia tek ata që janë më poshtë, po të merret ministri me çdo SMS, me çdo telefonat, me çdo letër, me çdo gjë që shkon, sigurisht do të ishte pamundur. Prandaj ka institucione, por këto institucione duhet të tregojnë kujdesshme. Kur kthejnë përgjigje në emër të ministrit, të kthejnë siç duhet e jo tjetër për tjetër, se kështu e nxjerrin ministrin gabim dhe vetë sigurisht nuk e bëjnë detyrën. Shkojmë publicitet, rikthehemi pas pak, do të kemi edhe rreth 10 minuta në dispozicion, kështu që qëndroni me ne. Kemi këthyrë për sëri bashkë miqë, do të kemi mundësin të presim të tira telefonata, pra kemi edhe rreth 9 minuta në dispozicion, presim telefonatën e radhës. Anon, mëngjes. Mëngjes. Mirëserdhe, t'ju përshëndes. Nga pa to si flasë. Po, me knaqësi, mirëserdhe. Jam një punëtori një Altpetrolit, po? Një argon nga puna, me 2014. Po? Jemi, para se plargojshim ne, kanë talë 600 punëtor me VKM. VKM është se një shkut 2012. Po, e vërtet. Ishtë doktor Berisha. Po. Dhe Alpetroli këta punëtor i trajtoj me bazë viteve punën dhe me një vitë rogën. Bazë VKM-së. Po. Kurse më pas, kemi dalë 410 punëtor, pa VKM, pa asë një gjithë fare, largoni nga puna dhe ikni. Po, kjo VKM-ja e dalë në 2012-ën, nuk ka efekt se me sa di unë, pra kjo VKM ka qenë për gjithë ata që largoheshin nga puna në sektorin e naftës, në Alpetrol, do të trajtoheshin, tani nuk i di specifikat mirë, po ka pasur një trajtim financiar pas largimit nga puna. Nuk u përfshin ju 410 punëtorët e larguar në 2014-ën? Po, ne nuk na përfshiu se ne na largojmë me pahir, kurse këta 600 e parë dolën vetë me dëshirë shfajnë në shkërë. E pra, okej, pa ka qenë qështje... Dhe këta dolën me dëshirë. Po. Dhe kemi dojë gjyqet në Fierë. Po. Disa punëtorë nga këta e kanë fituar gjyqin si në Fierë dhe në Vlorë me VKM-në, si që të ligi. Po. Kurse unë dhe disa shokë të mi, faktikisht normale, par dhije në datë 17, ora 10, pa 10, ditën e martë, unë kam qenë gjyqë në Vlorë. Po. Me kryetaren e gjykatës Alma Liçkaj të Vlorës. Po, kuptova. Kolegu im më për një muaj për para shok punë të punua kaq vite bashkë në Petrol, e mori dhe një vit rrogë dhe vetëm me. Të rrasi ta kohë. Po, po siç e ka ligji, po. Gjyqtari Alma Liçka nuk më dha. Po pse, me çfarë argumenti? Kishte një arsye, kishte një As një arsye, thot. As del të çoj atje në kem 1 minutë dje, thot.
e shfuqizojmë të vendimin e shkallës partijit ose e lëmë në fuqi, si ti thot mendja asaj. Dhe disa gjyqtarëve të tjerë. Po, po ka një argument se vendimi gjyqësor jepet në bazën një argumenti ligjor. Thot, siç i thashun zonja gjyqtare, pse ma ndryshuan vendimin e shkallës partijit, më tha pas 15 ditë del vendimi dhe lexoje. Qartë, qartë. Tani rruga e vetme besoj është gjykata e lartë, apo jo? Tani, kjo gjyqtare, s'është as për gjyqtare, jo për kryetare gjykatës, që është për në benchet e PD-s ku shkoi Fatosman. Kuptova. Kjo i dha lek Endri Pukus, drejtori i Albetrolit, i ka bler por istradën antiplum 80.000 euro dhe na hoqi mua bukën e kalamajve që kam gati ashtu 3 vjet pa bukë pa një lek. Sa vite keni punuar në sektorin e naftës? 7 vite. 7 vjet. Kuptoj. Kurse kolegu im që ka punuar 5 vite e mori dhe i vin rrogun. Qartë, qartë. Megjithatë, keni edhe një hapësirë gjyqësore që është shkalla e lartë, gjykata e lartë, unë ju apelin e vlorës, tani presta dhe rekursin shkallë lartë. Po pra, prandaj pra them. Sa do hamne? Megjithatë, ky është një apel i rëndësishëm sepse duket se shumë njerëz që kanë punuar në sektorin naftës dhe në Alpetrol kanë përfunduar në këtë histori që sigurisht nuk është se veç se i dëmtojnë edhe qytetarët, por edhe kompaninë vet, nëse mund të ishte zbatuar ligji dhe VKM-ja e dal nga qeveria, se tani ka ikur një qeveri, vjen një qeveri, VKM-t mbeten ora, nuk i merr me vete, nuk i ka marr me vete Sali Berisha kur ka ikur nga qeveria, i ka marr VKM-t e i marr në shtëpi. Jo, VKM-ja është për gjithë punëtorët e sektorit naftës dhe Alpetrolit, të cilët kanë të drejta të përfitojnë në paktën atë vitin e asistencës apo çfarë quhet ajo, viti i pagesës, cilat është me vendim të Këshillit të Ministrave dhe duhet zbatuar padyshim. Megjithatë, tani çështjet janë gjyqësore, diku jepet drejtësi, diku pretendohet se nuk jepet drejtësi. Janë gjykatat ato që shprehen me gjithë rezervat që kanë qytetarët për gjyqtarët. Presim tjetër telefonat, alo, mëngjes. Mirëmëngjes, Fatri, nga Korça ju flas. Po, përshëndetje, mirëserdhë. Përshëndetje. Dgjoj, dua të e kam lexuar në shumë media po? Që për punën e rritjes së gazit. Po. Gazit të djegshëm. Tash i thotë rritet gazi me 8 lekë thotë vetëm për mjetet ato mjete që janë me gaz. Po, dhe industrinë, po. Për familjarët jo, thë, po neve me mbushim aty bomblën, ajo njësojnë e me çmimin, njësojnë si me makinë dhe ne njësojnë mbushim bomblën. E pa, po kjo është pra problemi që në vendim, thuhet sikur po dalin në mbrojtje qytetarëve, po nërko, kjo vendimi fshehe pikërisht këtë që sa po thatë ju. Sepse ti në njëjtën pikë me atë që e merr gazin makina e merr edhe ti se nuk është se e merr. Po do ta marrun atëre, le të caktoj shteti një pikë që vend të mbushin bombrat dhe ne jemi dakord të vend ta mbushin bombën me çmimin që ka lënë shteti. Kjo nxjerr pa edhe një problem tjetër, pra që tani pra duhet të kryer, nuk e di se si mund të zgjidhet ky problemi për familjarë, duhet të ketë pika të veçanta, a kontrollohen, as kontrollohen se nëse unë me ligj që kontroll doli para pak ditësh, doli në media, Ministria e Financave thotë kontrollon thotë të tëra këto pikat e shitjes së gazit është në rregull. Po si çka ka në rregull kjo? Kur ti si shtet e rrit 80 lekë, privati e rrit 140 lekë, domethënë gjithmonë të vjetra po vlen. Po pra, po, me ligj nuk lejohet që pika karburantit të ta mbush bombën ty, ta marrësh në dorë ta çosh në shtëpi. Shumë bukur, shumë bukur. Prandaj po them, të caktoj një pikë shteti atëri, se ne nuk do të jeshim të tashi bombat. Ja, pra, drut kemi dhe drut jo edhe kemi dhe shumë drejt, shumë drejt, shumë drejt. Dakor. Shumë faleminderit, absolutisht shumë e rëndësishme kjo, pra, që të mos digjen njerëzit, atëherë ndaje, diferencoje. Pra, këtu do të furnizohen makina dhe industria, do ta marrin me 8 lekë më shumë gazin, këtu qytetari që do ta marr edhe të sigurt, pra që t'i vi bombla e sigurt, e koaliduar, e kontrolluar, e verifikuar, por edhe me çmimin që i është përcaktuar. Se kështu, nëse shkojmë gjithë në pikën e karburantit, ç'i duhet aty, nëse jam unë për në shtëpi me bombul apo për në makinë. Ai thjesht hap atë robinetin e ta mbush edhe shtetë më u pafshim. Presim tjetë e telefonat, alo, mëgjes. Alo. Përshëndetje, zonjë, mirë se erdhët. Përshëndetje, Patrik, besa që halë më ty, se të që u bo kesh puna punës. Unë ka 8 vjetë që më ka bo aksident gota, edhe nuk punoj asë me gjakuni se kam arrit dhe ke pesa që të shkoj, jam me smurë me zemë me artritë, jam anemike që kam punu me i fabrikë putësh. Po? Kisha asistente në 2008, në para se të mëllë që të mdisë të gota, kisha një lokal. Atë kam mëllë me letra me gjitha, edhe ke drejtoria e tapime dhe ke madhja, jam e sigur që unë i kam letra të gjitha. Pra e kesh regjistruar, e ke hequr nga çdo barë takse biznesin? Po, nuk kam asiloj të su. Vjetë të shkoj
shkoj të marrë një, se kisha gotën në universitet ke mjekësia, shkoj të marrë një këshu vërtetim, ndollin sistem si kur unë i kisha lokale. Ma oqëm për krajën, që vjetë për vitri, kur dhaj 20.000 lekë... Po mirë, nuk u tha që ta verifikonit, se kjo është shumë e thjeshtë për të verifikuar, se si ne po parëgjojmë lekët e dynjas si shtetë për ti bërë pra institucionet të harmonizuar në sistem elektronik, pra në sistem online, që që cilit kontrolloj, pra nëse ti shkon të zyra e punës për të marrë i vërtetim, i thua kontrolloj më i zojnë tatimet, se e ke aty emrin tim, a kam as kam më biznes. Shumë e thjeshtë, pse nuk e bojnë këtë gjë? Patrik, sa e ke shkoja, u bohu bezdisë në ato, për ato për cilë me i lopë në dhejë, të vërët vete. Po jo, po. Unë nuk kam mënësi, e në parë që unë kam shku me tension 24 kisha, 3 muaj që unë nuk i merë e lachët e zemën. Qartë. Kam lekë për bukë, marë bukë me lisë. E, kuptaj. Burri pa punë, gotën e kam shkollë, unë vetë jam tushë se jam e qmen me fare. Po mirë për ndalga për fmitë. Pra ne pra, ade. Goca 20 vjeqë. Qartë. Ade, është... Kam arrit që të shtrojëm dhe e këtesa, ku ka qenë drejtorë a i spitalit këtesa. Pa, po, qartë. Sokrat Gagjo. Dhe shti që shkoj kërë bashkia, thot, shko dilë në kemësi. Unë dalë kemësi. Po, du të kesh sigurimet e janë histori mas historie, mua më vjen keq që më duhet ta mbyll zonjë, por apeli është shumë i rëndësishëm. Kur ka të tilla, pra kur del sistemi dhe thua që ka dyqan, ka tok, verifikoni, mos i diqni njerëzit thjesht për një veprim që duhet ta bëni. Verifikoni, futuni në sistem të tatimet. Ka apo s'ka, apo të zyra e licencave, ku diun me radhë që janë ato institucionet. Verifikoni, mos i digjni njerëzit kocë, se i keni bërë njerëzit për spital, përshkojnë të spitali numër 5 për të kuruar, vetëm për i halëve problemeve që kanë. Faleminderit që na ndoqët, uroj të kemi gjithnjë më pak probleme. Jam i gati të sakrifikoj edhe emisionin, vetëm mos të kenë probleme në këtë vend, por kjo është e pamundur, është një ndër shumë e madhe. Publicitet, mirupafshim, takojmë nesër.